إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسول أفلندرويم شمت مادين زوت i qofshim ati i fal. E falenderojmë vlezër edhe motrat nderuara për mirësitë e pakufishme që na dhuroi. E falenderojmë që na dha jetën, e falenderojmë që na krijoi mundësinë për të qenë musliman dhe muslimane, besimtar dhe besimtare. Dëshmojmë që Zoti i gjithësisë është një dhe një vetëm dhe pejgamberi Muhammed alayhis salam i dërguari i tij. Lezër edhe motrat nderuara në këtë ligjërat shkurtër për shkak të nxehtësis edhe për respekt të atyre vlezërve që janë në borë, do vazhdojmë atë që po flisim në vas. Armiku më i madh i pejgamberit Muhammed a.s. ishte Ebu Gjehli. Si që e tham i përkthyer, do të thot baba i ignorancës. Para se të vinte Islami dhe pejgamberi quhej Ebu Hakem, baba i mençuris. Po për shkak të vrasjeve, të krimeve, për shkak të gabimeve dhe luftës së madhe ndaj pejgamberit Muhammed alayhis salam, ja vendosën emrin baba i ignorancës. S'la gjë pa bërë për ta vrarë Muhammed Mustafa alayhis salam, vrau të tjerë, por kuptohet Zoti se lejoi të vrasi Muhammedin alayhis salam. Dhe me dëshirën për të vrarë pejgamberin, vdiq vetë. Dhe vdiq ashtu siç e kishte paralajmëruar Kurani famlart, si o besimtar, kur shumë të tjerë besuan që ishin shokët e tij dhe kundërshtonin Islamin më të madh. Pa i tashmë ishte i përshkruajtur në Kur'an që nuk do besoi dhe ashtu ndodhi. Ka i gjë shumë të çuditshme. Shumë të veçantë në Islam. Sa çdo njeri është i barabartë para Zotit dhe çdo njeri i jepet e drejta për të besuar. Kishte i djalë që i rinte babës besnik, pra i rinte Ebu Gjehlit, faraonit i metit Islam. Çfarë i thoshte babai? Edhe mbasi vdiq, i krimja djali vet i qëndroi besnik babës vet dhe e luftoi pejgamberin dhe Islamin me të madhe. Shumë. Dhe pejgamberi në anën tjetër vazhdon të misionin e lartë besimit Islam, si që kështë urdhëruar i madhi Zotë. Ja ju e nebin arsëlnake shahidan ua mu beshiran ua nedhira. O ti pejgamberi, thotë Zotin Kuran, të kemi dërgu ty për gëzus, dëshmitar dhe qërtus për njerëzit. Ua da'ian ila Allah dhe thirës në Allahun e madhnushëm dhe pishtar në drequas për njerëzit. Do vazhdonin me inat, me xhelozi, me cmir, me urrejtje, me krime, me mashtrime. Pejgamberi alayhis salam ishte në Medinë, vazhdonte me parimet e arta islame. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Kul men kana fi dhalalati falyamdud lahu rahmanu madda." Tha kur njerëzit besimtarët dhe ato që nuk besonin që i sulmonin, thot Zoti në Kur'an, "Lejani kohës." Se këto që sishin muslimanë, thoi që muslimanët janë devijum, janë me fe të re e me radhë duke i shajtë. Besimtarët thoni që ju adhuroni idhujt, si jeni në drejtën, dhe kishte debat. Zoti thonë zurën Merjem, kul men kane fil dolal, tha, apo mendoni kush është humbje, leja kohës, sa jo të e vërtetoj atë. Koha është eksperienca më e mirë, ilaçi më i mirë për të kuptuar e vërteta nga e kota. Dhe kështu vazhdoj. Dhe pejgamberi a.s. triumfoj. Me parimet e arta islame dhe mendimin e patjetërsueshëm të plot fuqishëm. Në matematik nuk dilte dot pejgamberi triumfator për shkak të armisive të mëdha që kishte. Po me të madhin Zot ka mbaruar çdo gjë dhe mbas disa viteve që është Medinë vjen dhe hyn në Mekë triumfator. Nga kundërshtarët më të mëdhej, nga njerëzit më të mëlefosur, më të mërzitur, më të dëshpëruar ishte i krimja,
sepse kishte ndjek rrugën e babait vet faraonit të umetit islam, Ebu Xehli. I krimja ishte djali vet. Kur pejgamberi hyn triumfator në Mekën e shenjtë, siç ishte takonte i pejgamberit, kush mund hynte në Mekën e shenjtë përveç sa ati? Pra në Mekën e begatit shenjtë ku ai lindi dhe ku u bekuqi në kohën e Ibrahimit alayhis salam, hyrja i triumfator, kush mund hynte tjetër? Përveç se pejgamberit madh. Dhe i krimja largohet me shpejtësi për t'i shpëtu dënimit dhe zullumeve që kishte bërë. Dhe ikën për Njemen. Dhe pejgamberi alayhis salam, la ilaha illa Allah, i fal gjithë. I amniston gjithë, i fal. Çfarë do që kishin bërë, tha, erdhi koha për ta kuptuar Islamin. Sepse qëllimet e pejgamberëve nuk kanë qenë me nxjerrinatet personale. Kur kanë pas shumë të drejtë, se i pjesa atyre që ishin Mekë kishin pas dëshirë më të madhe tjetës për ta vrarë pejgamberin Muhammed alayhis salam. Kurse ai i fali me i fjali, sepse pejgamberët doni që njerëzit u zhërshin islam, ju nëzhërshin natet personale. I krimja largohet, por nusja vetë bëhet muslimane. Kur pejgamberi i fali, ajo e kuptoj, e tha Zot na fal. Gjithë të vite, tha si jemi bo muslimane, kur muslimanët janë njerëzit më të mirë, kur pejgamberi në kohën që duhet i dënon të i fali gjithë njerëzit, mirë për ty, tha vetes vetë, mirë për ty që je mashtru gjithë të kohë, e si e bo një muslimane mirë, la ilahe illallah Muhammed Resulullah, dhe prano islamin. Pastaj, është që dishme shumë, për ne është e pa perceptushme sot që neve një fjalë me në thonë dikur së arrojmë gjithë jetën. Ajo kur pa pejgamberin, mirësin e ti, faljen e ti, njerëzillëkun e madhë ti, moralin e shumë që kishte, nuk hezitoj, shkoj atje në çadër ku ishte pejgamberi, tha selamu alejkum ja Resul Allah, tha paqja Zotit qof me ty, për vedi tha alejkum selam, edhe mbi ty tha qof paqja, armisht përbetum familjarisht, po ishte bo muslimane, vetë për vedi jam njëstoj i fali, tha a mund të kërkoj i gjë o i dërgumi Zotit, tha fol, tha i krimja, nga frika e zullumeve që ka bërë kahik, a i siguron të atë që unë të kthej? E përveni i ka pas shkurtra, nuk, ka pas fol pak për të kuptuar shumë, e ne sot po flasim shumë, e s'po kuptohemi fare në fakt. Tha përveni i fjali dha, po tha, është i sigur të i, let vi tashmën mek, a i është i falur si gjithë tjerët. Po po të unë sfiloj tani, me numru, se shfar kështë bo a i dhe baba vetë, ndoshta dherë gjuman tjetër vazhdoj. Kurse pejgamberi alayhis salam, me i fjale, i tha, dviso është i sigur, zguzon kusht të prekate. Dhe shkon, edhe e gjen, duke dash me hyp, nanije, me ik, me u largu, mos mu u këthy ma. Njerëzit që fillu mu bo musliman, dhe i që, kur po hyp të aty nanije, i thot a i drejtu si anije, sta, qa i e tha, a i e bo musliman, tha pash Zotit, betë vetën, edhe tim dole dhe unë prea saj po iki, se edhe kom bo tha probleme atje, po edhe po iki se s'du me u bo kur musliman ma, e di që vdes, po jo musliman, tha kum dole dhe ti këtu, jo thjesht atë pyta për bisejet e kështu, dhe në kohën se sa po unis të vjegruja vetë, bashortja vetë, dhe e thret, e kjo që ditë, e zbret e takon, tha për çfarë ke ardhë, tha kam ardhë se Muhammedi a.s. të ka falë dhe je i sigurt. Tha, po talësh, po jo tha, s'ka, se nuk është se të ka falë vetëm ty, i ka falë gjithë. Po unë tha, isha më jashpri, pra se baba i vetë, ishte më jashpri nda i fesë islame. Tha, po unë isha më jashpri, tha, vetë më ka thonë me gjuhën e ti, me gojën e ti, tha, letvi i krimja, sepse është i falë, është i sigurt, si gjithë tjerë. I amnistuar për çdo të keqe që ka bërë. Filloj debati me bashkëshortë se s'do të më u këthi, i vinte edhe turp, gjitha to që kishte borë, tani do dilte për para ati që e kishte pas knajsi me vra, me i bot dëm, me përull, me shkatru, po asë i erë dhe rinë këtë qasë nuk e kishte kuptuar mesajin e malë që pejgamberit Muhammed a.s. se rishin me këtë duke mashtru njëri tjetrin, i mbushin mendje njëri tjetrit që muslimant janë këqi dhe Muhammed i është i keqë.
Tani, në atë që kishte ndërtu për vite, po u turprote vetë, se ky Muhamedi i keq, po i falte njerëzit që kanë bërë keq. Pra ishte shumë i mirë në fakt, siç duhet jeni musliman dhe i muslimane. Dhe e kuptoj që gjithë shfa kishte ndërtu, ma atë që kishin luftu islam, vetë se kishin mashtru njëri tjetrin dhe kishin ndjek rrugën e shejtanit mallkum. Sepse pejgamberi alayhis salam dhe musliman dhe muslimanët e vërteta duhet jenë të mirë. Dhe ashtu i rezultoi. Edhe u kthy. Për para çun një lajmrus dhe i than, o pejgamberi i madh, i krimja po vjen. Edhe ti e ke siguru, dhe ai po vjen në shpinën e vet, i sigurt. Po tani njerëzve, se njerëz me emocion janë gjithë, sa ju kujtohet e ikrimja, e Buxheli, Zot na ruaj, ç'kishin heq prej atyre. Dhe dikush filloi të flas dhe tha, do vinë ka djali i faraonit i umetit islam. Dikush tjetër tha, ikrimja që s'ka lënë gjë pa bo kundra muslimanve, dhe ndërhyri ai që është dërguar mëshirë për gjithë botrat. Muhamedi alayhis salam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhamed, të kemi dërguar mëshirë për gjithë krijesat. Tha, o vëllezërit e mi, i tha atyre që po flitnin, kur të vi i krimja, mos i përmendni atyre babain, mos i përmendni ati babain dhe zullumet që ka bërë, sepse fjalët që do flisnit këqija për babain nuk i shkojnë babait në botën tjetër, po e lëndojnë të gjallin djalin e vet që është në të botë. Tani ngrehet niveli shumë me këtë që ka thonë. Pra kjo të regon nivel dhe standart të madh njerëzor që sot na bën me turp. Tu kujdes, mos lëndohet i gjalli që kështë bërë shumë të këqija, për shkak se babai i vet kështë qenë edhe shumë më i keq, sepse babai tash nuk qëndru jetë dhe nuk i shkojnë lajmet atje, dhe mos lëndohet ai cili është gjallë, po në fakt kështë bërë shumë të këqija. Kjo është standart i lartë. Nga vjen kjo? Pse se bëjmë ne sot? Ja ta them shkurt edhe kuptushëm. A i di pse se bëjmë ne sot? Mire Zot na fal, mund të ketë i musliman dhe i muslimane që një tjetër që s'është akoma besimtar dhe besimtare flet një fjalë, ne ja kthejmë me pesë. A i di pse? Se ne jetojmë për veten tonë. Pejgamberi jeton dhe për të madhin Zot. Sepse ne sot s'po e shijojmë islamin vetë, kurse pejgamberi alayhis salam do ishin gjithë bota ta shijoj kësaj bukur është islami. A i di pse? Sepse ne jetojmë me konceptet e vogla islame dhe besimi jonë është në breg të detit pa fund islam dhe ne jemi akoma klasfar, kurse pejgamberi alayhis salam i la totalisht inatet personale se qëllimi madh që i hynë të thellë në zemër ishte që njerëzia t'u bëshin musliman, po s'kishte problem çfarë thoshin për Muhamedit. Ne sot kemi hall çfarë thohet për emrin ton personal dhe nuk na preokupon halli çfarë thot njerëzia për të madhin Zotin qofshin fal. Tha kush përpiqet që fjala e Shëndosit Suprem të jetë më e larta, ky është rrugë Zotit dhe ky bekohet me nurin e tij. Ne jetojmë me parime të vogla. Ne kemi mendjen ke vetja. Një person me lavdru Zotin e me të shaj ty ne bojmë i shumë keq. Kurse i person me të lavdru ty e me shajt Zotin, ne themim rregull o puna. Hasha lillah. Kurse pejgamberi alayhis salam, kur shikonte që qofte një armik i përbetum ndaj fes, ka mundësi, ka një hapsir, ka një dritare, po hapet pak dera, që ai të udhëzohet në islam, i shumëzonte me zero gjithë inatet personale, vetëm që ai person t'u bënte musliman, se musliman do të thot i mbuluar dhe i begatuar me dritën e Zotit në këtë botë, dhe xhenetli dhe larë nga zgjarri i xhenemit në botën tjetër. Pra ne, zdia do t'a kalojmë në një klasën e parë islame. Dhe vjen i krime e Buxhel, dhe asë një sfoli mas porosisë që i tha, mos thoni fjalë të këqija për babain, se nuk i shkojnë të vdekurit, po i bëhet keq i gjalli. Një edukatë e nivelit shumë të lartë profetike. Edhe vjen, i turpruar dhe me kokën ullë. Edhe thot, sa balafaqohet, profeti e pret me busqeshje si që i prista i gjithë. Tha, o Muhammed, am ke falë dhe më ke siguru, pa shumë fjalë. Tha po, edhe i falje dhe i siguruar. Tha, kemi mendu keq. Jam shumë i dëshpëruar, i krimja i thot pejgamberit, jam shumë i dëshpëruar. Për shkak
të ignorancës dhe të gabimeve të mëdhaja që kam bërë ndaj islamit dhe ndaj teje. Por ti prap më fale, por ti prap më sigurove. Tha, ka ardhë koha tashme, profeti po e ndjente, tha ka ardhë koha, tha o e krime shfar koha ka ardhë, tha ka ardhë koha ta pranoj fuqishëm islamin, fuqishëm islamin. Eshhedu an la ilahe illallah, o eshhedu enneke Resulullah. Tha dëshmoj fuqishëm që Zoti është një dhe një vetëm, ti Muhammed tha, je pejgamberi i ti. Dhe pejgamberi u gëzu shumë. Tha, dëgjohë Muhammed, një gjë po të them, deri para kësaj ti qasti këtu, fytyrë më të urrejtur në sipërfaqen e tokës, se sa ty s'kam pas. Po pasha Zotin tha, që është një dhe një vetëm, tash më tha me tur po e them, fytyrë më dashur në sipërfaqen e tokës, se sa ju nuk kam pas. E më qast, shikoje mirësinë të madhit Zot ke pejgamberi vet. I laj natët personale, Zot i aktheu zemrën u bo fytyra më e dashur e i krimes. Nuk kam u rrytha fytyrë më të rrejshme në imaginatën time se ty s'kam pas. Tha, tani, në këtë qasë, tha fol, tha fytyrë më të bukur, më të dashur për mu s'ka. E dyta tha, çdo gjë që kam hargju me lek, me energji, me fuqi kundra islamit, dy fish, shumë fish, do t'i hargjoj tani për islam. Edhe kështu ndodhi. Në basë asaj, i krimja u boj musliman i shkëlqyshëm. Dhe prandaj, ne themi, shoqëria, familja, prejardhja, nuk ndikojnë në besimin askujt, sepse si pas logarisë matematikore nuk delë, që djali i faraonit i medit islam në bëhet musliman ka që mirë. Por çdo njeri është persona, mos në vleco asë kënë botë. Nga kjo nxjerrim një koncept madhë, qoftë i bardh apo i zi, qoftë shqiptar apo i vend tjetër, 7 miliard që i ka kriju i madhi Zot, gjithë se cili prej tyre është personalitet në vete, çdo kush që del nga barku i nënës ti, është me vlerë jashtëzakonshme se është njëri, mos në vleco njëri, se të dënon i madhi Zot. Dhe më qofë se baba është faraoni i medit islam, djali ka gjitha drejta të bëhet muslimani mirë, dhe ashtu u bë. Dhe kur u falte në gjami, në basi mbaron të namazi, e merë të Kuranin, e vendos të ftyrën e ti, dhe i rrisin lotët rëke, dhe thoshte, o Zot, libri Zotit tim Kurani, libri Zotit tim Kurani, dhe i rrinin lotët pa fund. Kështu të bënë kjo fe madhështore. Prandaj, lezër motrat ndëruara, ti eqim i natët personale, unë jam shumë i knaqë, të më shaj një mua e të lavdroj fen, për mua e ka Allahin që tani më gjumah. Për Zotin po. Ne si jetojmë për vete. Qëllimi jonë është dalin pa Zoti jonë ne. Ne kemi ditëlindje kur erdhëm, kalojmë sa ditë, bëjmë pak hijen tokë, kemi datën kur do ikim, ne jemi mi vlerë shumë vogël. Njerëzit në tokë, nuk erdhën të marrin vesh kush jemi ne. Së shkryu kjo punë për të ranë sy ne. Që do bim ne të shkretët, sa ditë edhe vdesi. Ikim dhe harohemi, po na kujtun fëmijët, elhamdulillah, ka ca smit si kujtojnë, ose i kujtojnë për keq. Kur vinë nibrat, e stër nibrat, sa po kujtojmë ne stërgjyshin, do na kujtojnë neve. Atyre, çfarë vi tregon ti vetën tatë i njerëzimit? Ne jemi këtu për t'i tregu njerëzimit kush është i madhi Zot, që është i pavdekshëm, i gjithfuqishëm, bokot falës, t'ka kriju, në këtë botë ka ai në dorë, ka xhenetin, xhenemin, është i plot fuqishmi Allah. Atë duhet t'tregojmë ne. Dhe ai si pas të i tregimi i hudh nurin dhe dritën si mas njetit që kanë gjithë se cilit. Dhe e dyta dhe me këte e mbyllë gjdo kur shikojmë i krime e Buxhel që bëhet musliman e falë pejgamberi pra e falë Allahu Manushën dhe bëhet musliman i mirë. Unë sot ju them gjithë dhe po para se t'ju them juve i them vetes time. Ka thonë pejgamberi a.s. e tajbu, min e dhembi, kemen la dhembele. Tha ku shpendohet nga gjinafet që ka bërë, është e ishë si ka bërë gjinafet fare. Pra kur e krime Buxhelit u pranu me falje më katës në islam, ne duhet i themi Zotit na falë, Zotit do të na falë. Në këtë gjuma mos e haro, ku të falemi tani, thuj Zotit gjithësis, se ne jetojmë me i vend që robi bjen gjinaf.
dikush më shumë, dikush më pak. Vetë pejgamberi ka thonë çdo birë i Ademit është gabimtar, më i miri është ai që pendohet. Sot s'ka kohë. Sot duhet ta marrim faljen e të madhit Zot. E talbu min e dhëm, tha kush ka bo, një pendim sinqert, është i ai që se ka bo gjinafin, kjo është mëshira të madhit Zot. Dhe ne sot në këtë gjuma, tani që do valemi, kur të vim seshtë do themi, i madhit Zot në i falë gjithë gjinafet, do mundojmi mos i kthehemi mos njërës. E Zotit do të nëzjeri të pasër pa gjinafet nga kjo gjuma. Amin, ja Rabbel Alamin. Lezër dhe motrat ndëruara, ja kemi borsht madhit Zot. Duam, apo s'duam ne? Dëshirojmë, apo s'dëshirojmë ne? E besojmë, apo nuk e besojmë ne? E madhi Zot, në planifikimin e tij hyjnor, tashmë e ka caktuar që ne do të ringjallemi përpara tij për të dhënë llogarinë e madhe. Dhe i musliman, dhe i muslimane e vërtet, është shumë i përgjegjshëm dhe i vetëdijshëm për këtë. Sepse pashat madhin Zot, në këtë bot të shkurtër, në këtë bot me pak dit, është gjinafi madh, mos të fitosh gjennetin. Po e zmadoj, po e rrisë shumë, sepse ka që ndrojnë jetë, 10, 20, 30, 40, 50, shumë në përbot, po unë po e shtoj shumë, po e qoj 75 vjetë jetën, mesatarët njërzimit. A di për shfarë unë bimnej gjërat mëdhaja? 1/3, 8 orë, e jetës është gjumë. 1/3 tjetër është punë, po unë për të të knaqë, po të fuske kjo e punës edhe smundjet edhe streset edhe mërzitjet edhe çdo gjë që të kaplon nga e keqja, por mos ta zmadhuar, po të fuse 15 vjet të jetës fillimit nga 0 vjeç deri 15 dhe nga 75 vjet hiq 2/3 që janë gjumë edhe punë, vetëm 25 vjet ngelin për kënaqësi. Në qovë se ne jetojmë këtë botë vetëm për 25 vjet dhe për të humbë Zotin e gjithësisë dhe xhenetin kemi gabuar rënd. Kaq është jeta. Tani unë e kapa 75 vjet nëse je 0 vjeç, po për atë që është sot në xhami 20, po për atë që është 40, po për atë që është 50, po për atë që është 60, sa ka mbet? S'na ka mbet kur gjë. Prandaj çdo ditë, çdo orë dhe çdo minutë duhet vetësohemi që udhëtimi është afër, por përgatitja është e vogël. I madhi Zot i qofshim atij i falë, sot ti shikon njerëz me pushtet, njerëz me para, shikon gjithë secilin që jeton në atë botën e vet, por pejgamberi Muhammed alayhiselam ka thënë, do të ringjallen njerëzit këmbëzbathur, duarbosh dhe pa rroba. Kam zbadhur të zhveshur duarbosh. Ka thënë bashkëshortja e pejgamberit Muhammed alayhiselam, ja Rasul Allah, tha i dërgumi Zotit, të zhveshur, ar-rijalu wan nisa, tha dhe burrat dhe grat, tha o bija e sinqertit, çështja do të jetë aq e frikshme, dhe çështja do të jetë aq e rëndë, sa asnjë nuk do të shikoj asnjë, gjithë se cili do t'i prekupoj qështja i ti. Kurani e vërdetoj dhe mi format tjetër, tha fejda gja e të saha, kur vjen ushtima e madhe, e kiametit, e ringjalljes, jo me jefir ulmer u minahi, jo që shikon të zhveshur apo të pazhveshur, po thot, kur vjen ushtima e madhe, dita i gjykimit e llogaris, nga që do të kujtohen gjithë veprat që i ke bërë, largohet thot njeriu nga vllai i vet, nga babai dhe nëna e vet, nga bashortja e vet, nga fëmijët e tij. Kurani e thot këtë. Likulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughni, tha gjithë secili ndan dit, intereson vetëm vetja e vet. Të zhveshur, këm zbathur duar bosh.
Pra çfarëdo që e ka njeriu në këtë botë, nuk e merr së duart i ka bosh. As rrobat e trupit do jetë i zhveshur. As këmbët nuk ka diçka që të ketë, këmbë zbathur. Ky është njeriu. Prandaj mos ta mbajmë veten lart kot. Në ditë ai që është duar bosh, këmbë zbathur dhe i zhveshur. Nuk fiton as kush tjetër, vetëm sa ai që ka besuar të madhin Zot i qofshin fal dhe ka vepruar vepra të mira në emrin e tij. Tjerët s'kan shanse. I pari thot që do të vishet ditë gjykimit është Ibrahimi a.s. për shkak devotshmërisë dhe profecisë madhe që mbajti. Prandaj mos ngutemi. Prandaj vëllezër motra të nderuara mos mashtrohemi. Sepse pejgamberi a.s. dhe kjo na bën që sot neve sot se s'ka kohë të pendohemi fuqishëm. Sepse ka thonë pejgamberi a.s. një nxehti madh ndodh në fushën e mahsherit, ditën e gjykimit, ditën e ringjalljes. Sa afrohet djeli, thot shumë afër njerëzve dhe njerëzit mbulohen në mëkate, përveç atyre që janë futur në hijen e arshit të Allahut madhnushëm, tjerë thot mbulohen me djersë sipas gjinafeve, disa deri ke këmbët, po disa gati po mbyten nga zullumet dhe gjinafe. Kjo e gjinafeve na bën sot më shumë se kur. Dhe s'ka kohë që themi astaghfirullahal ladhi la ilaha illa huwa al hayy al qayyum wa atubu ilay. Ka thon kush e bën këtë lutje, i falin gjinafet qofshin dhe sa shku madetit. Astaghfirullah, kërkoj falje Allahut madhnushëm. El ladhi la ilaha illa hu, për cilin ai është Zoti vërtet, s'ka zot tjetër, i gjallë, i përhershëm, i pavdekshëm. Dhe ka i pendohen. Thot, kush e thot këte, me sinceritet, tha do t'ja fali Zoti gjinave të qofshin sa shku madetit. Dhe s'ka kohë, kjo bëhet sot. I kërkoj fali Allahut madhnushëm, që është një dhe një vetëm, i gjallë, i përjeshmi, i pavdekshmi, dhe të ka i pendohen. Ti fali Zoti gjinave, dhe ti s'ke lidhje me këtë djershëm e vujtjeve të mlajat njerëzimit për zulumet që kanë bërë. Lezër motrë ndëruara, Zoti s'ja edhim dotë. Lezër dhe motra ndëruara, ju begatuf të madhit Zot, të madhit Zot si adhë do të kush. Një që bënë zulume, një që ndoshta se beson, apo një që thotë, hëse s'ka Zot se donë me bo një mje një të këshia, a i mendoj se ja hodhi ditë në gjykimit e kupton që ja ka edhë vetëm vetës vetë, dhe as kuj tjetër. Sepse atyre njerëzve që e ka ju në hak, do t'i kthej hakun dhe Zotit s'ja ka edhë se do shkojnë gjenem dhe kam baru me burgun e gjenemit puna. Ja edhin vetëm vetës tonë, pashat madhin, Zot, kullun nefsin, bima, kese betraina, tha çdo njeri është pengi veprave të veta. Kurani e tha këtë. Dhe kur djerë sa madhe, sikleti madhe, a Zot i ka mëshiru ato që ka dash a i në një në arshit vetë, ngreni grupi njerëzve dhe shkojnë ke pejgamberet me radhë, shkojnë nga Ademi, i thojnë, Zotit në gjykojë. Do të Ademi a.s. mos më kërkoni mua, se unë kam shumë frikë, se sot Zoti gjithësisë është shumë i hidhuruar, s'ka qenë në jetë përpara, dhe s'do t'jetë mrapa më kaq shumë. Shkoni një herë këtë Nuh, se ndoshta pejgamberi Nuh ju bën juve shefat, ndërmjetësim ke Zoti. Shkojnë dhe i thojnë, inna u ka në abdën shekura, ka thonë Kurani, ishte shumë rrap falenderus, dhe i përmendin Nuh, si të si të mirë, thotë, jo, unë zguzoj sot, se Zoti është shumë i hidhuruar. Shkoni ke Ibrahimi a.s. Shkojnë nga Ibrahimi a.s. thotë, jo, zgudzoj sot ti drejtojmë Zotit për shefat. Shkojnë nga Musaj se Zotit i foli ati. Shkojnë nga Musaj dhe shkojnë nga Isaj sepse i gjallit vdekurit. Shkojnë nga Isaj pra Jezusi a.s. thotë, shkojnë nga Muhamedi se ndoshta ka shefat se unë nuk gudzoj sot bëj shefat. Shkojnë nga Muhamedi a.s. dhe i sa thotë, gjigandi i madhi pejgamberve, enë laha, po unë e bëj thakte. Unë e gjej sot guximin që ti drejtohem Zotit gjithësisë për shefat që të filloj dita e gjykimit. Se deri tashmë Zoti nuk e ka filluar akoma, s'ka perdet e ditës gjykimit. Dhe shkon pejgamberi alayhis salam para arshit Allahut madhnushëm. Thot bin sejdë dhe pas shrat madhin Zot më ka informuar Xhebraili që do më hapen ide dhe lutje të shkëlqyeshme që si kam bërë përpara. Zoti e di se çfarë madhërimesh, lutjesh dhe lartësimesh do t'i bëj shën ndosit suprem të universit. Thot Zoti Jezusi Muhammed, çou, ndërmjetëso se do t'i jepet. Lutu se do kesh përgjigje.
thot Zot, hape, boje ditën e gjykimit, ato që do shkojnë në xhenet dhe ato që do shkojnë në xhenem. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kella, idha dukket il ardhu dekkan, wa gja e rabbuke, wal meleku safan safa. Filon toka, vlezër motrat ndëruar, e thot, filon toka të trënditet, po jo në tërmet toksor, për në tërmetin e mahsheri dhe s'ka të pushuar. Wa gja e rabbuke, wal meleku safan safa. Ve, thot, Zoti Gjithësis, po vjen për gjykim dhe engjët janë në rjeshta duke e frit. Qasti madhë shumë. Djeli, hëna, yjet, dhe çdo dritë shuhet. Po e shrakat il ardhu binuri rabbiha, tha në ditë kur vjen i madhnushmi për gjyku, to ka shëndrit me nurin e ti, me dritën e ti. Ska dritë tjetër, çdo dritë tjetër është e venitur. Allahu, nuru se ma vati lart, ka thonë Kurani, Zoti është dritë e qejve dhe e tokës. Edhe vjen i madhi Zot për gjyku njerëzimin. Me tekste të qarta Kurani dhe me tekste të qarta pejgamberlloku. Vllah dhe motër, mos u kujto. Kjo është i përket botës tjetër, po ti boja gjykimin vetes hym të botë. Do thush ti po si t'ja boj unë, është shumë e thjeshtë. Kur dalin përpara të madhit Zot, engjët që kanë shkruajt veprat e tuaja, do ta sjellin librin në dorën tënde, librin e jetës. Dhe do thuhet, kaq një fjalis, ka dy, ikra kitabek, lexoje librin e jetës tënde, ke fabi nefsi ke ljoma, alejke hasiba, tha lexoje librin e jetës tënde, mjafton ta llogarisësh vetë vetën tënde. Edhe, ahasha lillah, hasha lillah, ap njëriu librin e jetës vetë, kaq, është regjistru çdo gjë. Edhe çfarë shojmë? Çfarë do shojmë ato që bëjmë çdo ditë? Kjo na shton. At-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba la. Tha kush pendohet nga gjinafet, Zoti e qiu sikur si ka bërë ato gjinafe. Sot është koha për të pendu dhe për të kthyr realisht ke i madhi Zot. Do hapim dhe do shojmë. Të këqija edhe të mira. Dhe engjëjt që ta sjellin librin e jetës, thonë vetëm i fjali. Lexoje librin e jetës sënë dhe mjafton sot të llogarisësh vetë vetën. Ti të thush vetë kur ta mbyllësh tu, unë jam për xhenem. Hasalillah. Po ti po bëhet mira aty që ne kemi rënë gjumë si musliman dhe muslimane për veprat mira. Ti të thush unë jam për xhenet. Se unë kam bërë shumë kërkim falje dhe këto gjithafe më jam falë. Po unë kam bërë disa të mira që i kam bërë në emrin dhe të madhit Zot. Dhe ai mi pas ka qujt, mi pas ka vullos, unë shalë të shkën xhenet. Vetë. Ka thonë, e këra kitabe, lexoj librin e jetës sënde, sot tje logarit vetë vetën. Po ne mund të logarisim, si ka thonë Omeri i madhë, peshojeni vetën për para se t'ju vej Zotin peshore, logariteni vetën këtë botë, për para se t'ju logarisi i madhë i Zotin botën tjetër. La ilahe illallah, çdo kujt prej nesh t'i thirret emri. Filani, i biri filanit, dali edhe të marri librin e jetës. Së të bëjnë këmbët, në fakt, nuk do në bëjnë këmbët, përveç atë, përveç i grupi. Po ku ka libër si Kurani, që s'la detaj pa shpjegu, in në ledhine, se bëkat le umin në lëhusna, tha, atët cilët i ka paraprije mira nga ana jonë, pra thotë Zoti, i kam dhonë ati mirëshim me bëllëk, ato s'kan frikë ditë gjykimit. Vetëm i grupë. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Inna alladhina sabaqat lahum minna alhusna. Tha ate që e kam bulu me të mirat e mia, ai s'do ketë frik. La yahzanuhum fazul akbar. Tha të merri ditës madhe, nuk e prek atë. Si afrohet do të xhenemi aty. Fa të tallaqu malaike, do ta takojnë engjëjt dhe do i thojnë futuni në xhenet. Është i grup, po i grup. Kurse për ne të tjerët do thuhet filani, i biri filani, të vita mori librin e jetës. Kur shkon, belaja parë është, do të vi libri nga e djatha,
Dhe po të erdi nga e djatha e ketë mbushur shumë me veprat mira, apo hasha lilla do të vi libri nga e majta. Këte e përmen Zotin sura haka, fe e mamen uti e kitabe u bjemini, fa kujti vjen libri nga e djatha, e merë e hapë, por në botën tjetër, në këtë qast, njeri ju është me ta fërmit e ti. Ky është qast më i stabilizum sa i që përmende më përpara. Njeri ju është në qëfë si i ka pas familjen besimtar, fisin besimtar, shoqërin besimtar, është me ato dhe thiret e mëri këti dhe ato ky largohet për të morë librin, ato presin me emocion. Thot, fe më namen u tje kitabe u bëjemini, fe e kullo, hau më kra u kitabi e. A ke mendu vla dhe motër për këte që po vlasim, thot e merë librin nga e djasa, e lexon dhe knaqet, e ngren dhe i flet gjithve. Në veçanti familjes tafërme, thot, ky është libri jetës time, ky kam qenon. Logjike pas dhe ti të pregatitesh që ta kesh këtë libër të mbushur me mirësi në botën tjetër. Jo, thot, dynjaja, se ne e harrojmë një tretën që jemi në gjumë, e harrojmë një tretën që jemi në punë, harrojmë smundje, stresë, probleme, dhe jetojmë për 5, për 10, për 15, për 20 vjetë, se nuk po japim do të shpirt për këtë dynja dhe për veset e saj. Një musliman dhe muslimane sinqert e thelluar në detin e koncepteve të Kuranit nuk e bën këtë gabim. Biles kur bën gabim, kur bën mëkat, kur bën gjinaf, kthehet shpejt, pendohet shumë, kërkon falje dhe pasrohet dhe shton veprat e mira. Po flasim për musliman dhe muslimane të Kuranit edhe të Islamit. E ngren librin dhe thot, ky është libri jetës time, unë e kam ditë që të jap llogari, prandaj kam bërë shumë mirë. Pastaj vlezër botrat nderuara, në përfundim, mbasi stabilizohen librat, duhet me kalurën e siratit. Zot të qofshin falë, është një urë e cila nga frika njerëzimit do t'i duket si teu i shpatës dhe hajde kaloj atë. Ka thonë pejgamberi a.s. kjo tokë do të shojë njerëz sa ishtë mirë, sa do e kaloj në urën e siratit me shpejtësinë e vetëtimës. Fragment sekondi. Për nga mirësit e mdhaja që ka bo, i ka falë 5 vaktet, ka gjiru Ramazan, kur ka pas mundësi ka shku në haqë, e ka thonë zeqatin, ka qeni mirë në familje, ka bo veprat mira, ju ka largu të keqës dhe ka mbush me mirësi vetën e ti. Thojnë këto kaloj në urën e siratit për në gjenet me shpejtësinë e vetëtimës. Tha grupi tjetër me shpejtësinë e erës madhe, grupi tjetër me shpejtësinë e një kalorësi, po do ketë tha nga ato që do ta kaloj në urën e siratit duke ecur këmbëduar. S'kan shumë të mira, drita e tyre është shumë e vogël. Dhe elhamdulillah, këto që kalojnë janë për në gjenet, kurse ato që mbesin, binë zjarë gjenemit. Hasha lila, Zotin arrit nga gjenimi, amin, ja rabbel alamin. Do thua është ti me drejt, elhamdulillah, inshallah, Zotin a bën nga këto që e kalojnë, Kurani e ka vërtetuar, imin kumi lawari dua kana ala rabbike hatman maqdia, çdo njeri do të kaloj urën e siratit, kjo është çështje prejme ke Zoti yt, do të ngelin thot aty të gjunjëzuar zullumqarët, do të kalojnë ato që janë devotsh. Kurani sure Maryam. Ato që kalojnë, elhamdulillah, o Zot, ku po shkojnë? I madhi Zot, çfarë po ndodh? Për në xhenet pra. Për në përjetësinë e shpirtrave dhe trupave të mirë. Por jo direkt. Jo direkt. Ndoshta disa e dinë që sa kalon në siratit, shkon direkt në xhenet. Jo. Është një vend që është përshkruajtur dhe me emër Kantare. Qa është Kantare? Kantare është çudi e madhe, shumë. E një e kanë kalu dhe sprovë në fundit dhe ndalojnë gjijet, po të jërë shumë. Ndalojnë se gjenneti, lezër motrat ndëruar, a ju begatofti madhi Zot, është vendi pastër shumë. Gjenneti është kulluar. Gjenneti së mund të hysh kolaj. Gjenneti ka disa kritere shumë të fuqishme. Dhe në Kantare, ndalojnë besimtaret dhe besimtaret, japin halalin e fundit njëri tjetrit. Që mu pastru përfundimisht. Pra i kanë kalu të gjitha këto, ndalojnë Kantare. Që është shku ka thonë pejgamberi a.s. I thamë, po për shfarë i dërgumi Zotit? Tha, halali i fundit që i japin njerëzit e mirë njëri tjetrit, që ty e tashmë në gjenet,
pa asnjë lloj pishmalliku. Dhe njerëzit që janë njofta, njerëzit që i kanë hyrë hak njëri tjetrit, e takojnë, përqafohen, ja bëjnë halal njëri tjetrit, e falin njëri tjetrin me gëzim shumë të madh se tashmë pak ka mbetë për ty në xhenet, edhe mbas i japin halalin njëri tjetrit, i hapi madh i Zot dyert e xhenetit. Duke të shku pejgamberi i parë alayhis salam, duke trokit dhe engjëlli që është hap dyert e xhenetit thotë menen, tha ene Muhammed, tha Muhammed jam. Tha ai që i dërguar shpallja, ai që i është zbrit Kur'ani, tha po, tha bike u mirt, tha për ty jam urdhëruar të ta hap derën e xhenetit. Dhe hapen dyert e xhenetit që janë shumë më shumë të mëdha, pa fund largësia midis njerëzve dhe tjetrës, po pejgamberi ka thonë do vi një ditë që ajo do mbushet dhe njerëzit do të shtyren nga pak ai shumë jam për ty aty. Elhamdulillah, me miliarda do hyjnë xhenet. Dhe i pari hyn pejgamberi alayhis salam, pastaj Ibrahimi alayhis salam, pastaj Musa alayhis salam, pastaj Isa alayhis salam, pastaj Nuh alayhis salam, 15 e pejgamberëve dhe pastaj ka dhënë do të hyjnë sipas vlerave, gradave dhe veprave të mira. Grupi i parë thotë ngjan si hëna e plot për nga bukuria dhe drita dhe kështu me radhë sipas veprimeve që i kanë bërë, inshallah i madhi Zot na bën nga banorët e xhenetit. Amin ya rabbal alamin. Kjo ishte vëllezër motra të nderuara. Inshallah i madhi Zot na i dëgjon këto fjalë, na i kultivon mendjen dhe zemrën të bëhemi nga muslimanët dhe muslimanet e devotshme. Kam një temë në pak minuta, por që do sforcohem shumë për t'i dhënë diçka nga kuptimi. Tema e cila në fakt un e kam shumë për zemër, është i temë e cila ai që e ka trajtuar dhe e ka zbërthyer minimumi i ka vendos 50 pika për t'i sqaru, që t'jemi korekt. Por nga ato, i qofshim falë të madhi Zot, unë do t'veqoj vetëm një, që mua, edhe ju gjithashtu që da dëgjoni, të knaj shpirti dhe të plotëson logika. I madhi Zot, i qofshim ati falë, e krijojnë fillim Ademin në xhenet. Me drejt pyesim gjithë ne që jemi këtu, pa edhe kushdo që beson të madhin Zot. Pash Zotin, çdeshëm këtë dynja, e pse s'na lan xhenet? Dhe ishim rahat, s'kishte vdekje, s'kishte smundje, s'kishte halle, s'kishte strese. Dhe ishim gjithë në rregull. Dhe as nuk do ta kishim të smirë njëri tjetrin, as zili njëri tjetrin, as për ta vranë njëri tjetrin, e me rast si ndodhin ngjarjet në tokë. E një ky dietar, që po themu ka marrë për si për të tregoj 50 arsye, njëra më e bukra se tjetra, që ardhja e Beni Adem, Ademit dhe bive ti në tokë, është shumë më mirë se sa njerëzit kishin qëndru në xhenet. Allah, Allah, është shumë ngacmuese, po edhe shumë e shkëlqyeshme. Thot, gabimi që bëri Ademi në xhenet, për çfarë pasoi erdhi? Erdhi për pasoi se njeriu nëse se njeh edhe të zezën, edhe të bardhën, edhe ditën, edhe natën, dhe shëndetin, dhe smundjen, asnjëherë s'ia di vlerën asnjë gjë. Dhe Ademi, nga që ju duk si kur i madhi Zot, e kështë qunë në xhenet dhe i kishtë të garantume dhe e meriton të atë që kishte, filloj të bëjnë xhenet dhe gjëra që s'duhet i bëjnë. Dhe ne kemi shembullin më të mirë në tokë, që njeriu vlerëson shumë atë që e ka me merit dhe nënvlerëson atë që i ka ardhur atij pa merit. Për këtë arsye i madhi Zot e sjell njeriu një herë në tokë, i mëson atij që është vdekja, që është smundja, që është problemi, që mund të jesh dhe shumë keq, dhe në këtë formë njeriu thotë vlerëson xhenetin pafund. Po nuk është kjo ajo që do thoja. Tani pse i madhi Zot na zbriti neve në tokë? Ademin edhe pasarsit. Nga shumë qëllime, është një më i madhi, më i fuqishmi, më i shëndoshi. Në Kur'anin famlart, Allahu për shembull thot, inna Allahe yuhibbul muttaqin. Allahu madhnushëm i don shumë të devotshmit. Në një rast tjetër ka thonë, inna Allahe yuhibbul mutawakkilin. Allahu madhnushëm i don shumë ato që i mbështeten atij. Në një ajet tjetër ka thonë,
Inna Allahe yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Zoti i don shumë ato që pendohen, edhe i don shumë ato të cilët pastrohen. Në një rast tjetër ka thënë Inna Allahe yuhibbu al-muqsitin. Zoti i don shumë ato që janë të drejtë. Dhe unë po të them sot dhe po të shtoj se Zoti i don shumë ato që falen. Zoti i don shumë ato që kanë ardhur për xhuma për t'u falë. Zoti i don shumë ato që agjirojnë. Zoti i don shumë ato njerëz që kanë shkuar me bo haxhin. Zoti i don shumë ato njerëz që respektojnë prindrit. Zoti i don shumë ato njerëz që respektojnë njerëzimin. Pejgamberi ka thonë më i dashur njeri ke Zoti është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Në një rast tjetër ka thonë që Zoti e don shumë atë që bën një vepër të mirë dhe e përsos atë. Dhe Zoti i gjithësisë don shumë vepra të mira që i bën njeriu. Pyetja që shtron ky dietar dhe ne e ndajmë me njëri tjetrin është, nëse ne do ishim në xhenet, ma trego vëlla dhe motër të begatoft i madh i Zot, ku do e kishim ne këtë dashuri me bollëk nga Zoti, se në xhenet nuk falesh, në xhenet nuk agjiron, në xhenet nuk respekton prindër, në xhenet nuk ndihmon të varfrin, në xhenet nuk ndihmon jetimin, në xhenet s'ka nevojë ti përsosësh vepra si janë të përsosme. Gjithë ky bollëk dashurie që ne e fitojmë me vepra të mira në këtë botë, s'kishim shans me e fitu në xhenet. A nuk është gjinavi i madh që gjithë këtë dashuri e Zotit ton të përfitohet të në tokë? Ky është qëllimi i madh, thot ky dietar islam, që Zoti i gjithësisë e solli Ademin dhe i solli bijtë e tij, që të falen, që të agjërojnë, që të japin zekat, që të shkojnë në haxh, që të respektojnë familje, të respektojnë njerëzi, të bëjnë dobi për njerëzimin, të bëjnë vepra të mira, të jenë të drejtë se Zoti i don, të jenë devotshëm, të jenë të përkushtuar nga i madhi Zot, se për të gjitha këto kanë ardhur tekste që Zoti dërd me bollëk një dashuri shumë madhe. Do ishim në xhenet, ja shtrojm pyetjen. Do ishim në xhenet. S'ka namaz në xhenet. Po gjithë kjo dashuri që ne fitojmë nga Zoti jon pse falemi, do e humbim në xhenet. Neve agjërojmë. Në xhenet s'ka agjërim. Xhenet s'ka sprov fare. Xhenet çdo gjë është e përsosur dhe nuk ka adhurime. Dhe gjithë të dashuri të madhe të Zotit, që është me shumë bollëk për ato që bëjnë veprat mira, e fiton njeriu vetëm tokë. Për këtë arsye thotë, e zbriti njeriu në tokë, ti bëj këto veprat mira, edhe me një dashuri të madhe, në bazë të meritës veprave të mira, shkoi prapë në xhenet, por herën e dytë thotë, ndryshe nga hera parë që shkoi Ademi, shkoi më i meritueshëm dhe më shumë dashuri hyjnore nga Zoti i gjithësisë. Prandaj vëllai motër të begatoft i madh i Zot, është kjo të hapi dritë, kjo që po themi sot, kjo hap horizontet të mëdha, kjo të jep me kuptu pse jetojmë. Kjo të bën që çdo ditë ta vlerësosh. Kjo të bën që të nxitosh, kjo të bën që të dashurosh veprën e mirë, se të fitosh i dashurit të madh të Zotit tonë. Gjë e cila, nëse do kishe shkuar në xhenet, nuk do e arrije. Po xheneti ka dhënë gjë tjetër që po të kishin ikë gjithë në xhenet do ishte pa drejtësi, se ka shumë zullumqar, nuk e meriton xhenetin atë. Kjo botë nxjerr dhe në pa të mirë dhe të keqin kush e meriton me shkuar në xhenet. Po për ato që e meritojnë me shkuar në xhenet, këto vepra të mira që i përmenden që janë me tekste nga Kurani dhe thënjet profetike, çdo kush që i vepron ato fiton një sasi të madhe të dashurisë hyjnore të Zotit gjithësisë dhe me gjithë këtë dashuri shkon në xhenet dhe e meriton dhe i kënaqet shpirti se tani ka një merit që po i në xhenet. Ademin e krijoi Zoti dhe e çoi direkt në xhenet. Me çfarë merite? Çfarë veprash kishte bërë? Ademi, problemi tjetër ishte nuk e njihte këtë botë. Nuk e njifte vdekjen, nuk e njifte smundjen. A imagjino vëlla dhe motër të begatoft i madh i Zot në xhenet ti kur shkon dhe e din që ç'është vdekja, dhe e din se ç'është smundja, dhe e din se ç'është stresi, dhe e din se ç'është mërzitja, dhe kur i ke gjithë njerëzit aty xhevajire të pajshëm, e din se ç'është njeriu keq dhe kënaqesh më shumë me njeriu në mirë. E din se ç'është vdekja dhe kënaqesh më shumë që po jeton për jetësi. E din se ç'është plakja dhe aty je gjithmonë i ri. E din se ç'është hidhrimi dhe aty Zoti do të bëjë lumtur gjithmonë. Pra, ardhja në tokë ishte një shkollë e madhe, një begati e madhe, një dhunti e madhe nga Zoti për njerëzit e mirë, që kur të shkojnë në xhenet, ti kenë gjithë këto eksperienca dhe të morin këtë dashuri të madhe hyjnore me vetë. Ska gjë më të vyer në të botë gjitha të tjerat,
janë shumë të vogla. Ska gjë më të vyer në këtë botë se sa të dojë Zoti dhe ta dush Zotin. Shkoi njëri i tha, ja pejgamber. Po i tha. Me ta sa, tha kur bëhet kiameti? Kur do bëhet kiameti që shkatërrohet bota? Pejgamberi i tha, madha e adet të leha. Tha, çfarë ke pregatitur për kiametin ti? Dhe ai u mendu, sa i boni pyetje, i erdhi pyetja. Ai u mendu kështu, me ishte fal 5 vakte kështu agjëru, po s'kishte bë pluse shumë. Tha, o i dërgum i Zotit, s'jam fal shumë. S'kam agjëru shumë. Por tha, dhe pejgamberi po e shifte kështu, por tha, wala kinni u hibbullaha wa rasule. Tha, po, o i dërgum i Zotit, tha fal, tha shumë pa e du Zotit dhe pejgamber në ti. Shumë! Pra kam i dashuri të thellë për Zotin e gjithësisë dhe për ty si pejgamber. Dhe profeti u gëzu shumë se dashuria është gjë, të dojë Zoti është gjëja më e madhe. Po arritet të dojë madhi Zoti, qofshi aty fal, tjerat janë dashuri të vogla. Tha për pejgamberi kur një gjëja të që tha, unë e du Zotin shumë dhe pejgamberi tha el mer'u ma men hab, tha njeriu do të jetë gjithmonë me atë që don. Pra në mëshirën e Zotit me që e don dhe me pejgamberin në xhenet. Pra dashuria është e madhe dhe Allahu e përforcoi për ta mbyllë elajna ulia Allah. Tha të dashurit e Zotit, la khawfun alehim o la hum yahzanun, për to s'ka frikë dhe dëshpërim. O vëllezër, motra, nderuar që jeni në xhami. Elajna ulia Allah. Tha dashurit e Zotit, s'ka frikë për to dhe dëshpërim. Pra janë njerëz niveli shumë të lartë. Në në kujdesin e të madhit, Zot, të bekuar prej ti, të ndryshuar prej ti, nuk njofin frikë, nuk njofin dëshpërim, nuk njofin problem, nuk njofin stres, sepse dashuria e të madhit, Zot ka ardhur te këto. Ky është ajet Kur'ani, surën Yunus, elajna e ulia Allah, të dashurit e Zotit, s'ka frikë për to dhe dëshpërim, për to ka vetëm thot përgzime në këtë botë, dhe përgzime të mëdhaja në botën tjetër me xhennet. Kërkojni ato, lutini Zotit na bojë prej tyre, duaj njerëzit që i don Zoti. Dhe e mbyll me Ibrahimin a.s. ishe dje duke qëndru këshu, i mbush me dashuri për Allahu në mëndushëm, i vjen Gjebrail e mini. Tha, e dipse ka mardh, o Ibrahim, Ibrahimi a.s. pejgamberi, tha, jo, Gjebrail nuk e di. Tha, gjo e madhe ka ndodhë. Tha, pash Zotin ma thuj dhe mua. Tha, i madhi Zot, që në gjus i madhi gjithsis, në tokë, në tokë ka zjedh një që e ka bërë dashurin dhe mikun e vetë. Allah, Allah, Ibrahim a.s. Ja Allah, tha o Gjebrail, shu i tha, o Gjebrail, pash Zotin ma të rego se më fund në botës me qenë, vetëm ta takoj ta përqafoje. Ishte, është gjohë e ma madhe që egziston, dhe Ibrahim u knaj shumë dhe tha vetëm ta takoj jerë. Tha, më të regon që Ibrahim ku është në fund botës, zë t'i lejt gjitha, vetëm t'a takoj t'a përqafoj jërë. Jo, tha, jo, mos u lodh fare, ty Allahu më mandushëm ka bot dashmin e vetë. Dhe Kurani e vërdetoj, tha, vë të khë dhe Allahu, Ibrahim e Khalila, tha, Zotë e mori Ibrahimin dashmin e vetë. Të doj i madhi Zotë dhe të dush, dhe thot që jeton, mos të dush të madhi në Zotë, edhe mos të doj a i shumë ke humë, dhe jeta nuk është atje ku duhet. Inshallah Zoti na bën nga dashurit atij. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mund të themi me plot gojë që i madhi Zoti, qofshim atij fal, nuk haron askënd dhe i jep gjithë secilit atë që meriton. I madhi Zot, jo këto çaste që po flasim, edhe në këtë xhumat begat që po sqarojmë, por asnjëherë, asnjë çast nuk e ka harruar njeriu në vet. Kurani thot: "Huwallazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha." Fa ju ka krijuar në barqet e nënave tuaja si dëshiroi ai. Që do të thot që ai asnjëherë s'ka qenë larg nesh. Është ai i madhnushmi dhe i miri pa fund, që është kujdes për gjithë secilin prej nesh në barqet e nënave tona. Është e çuditshme, e paimagjinueshme, se si një njeri të ketë lexuar pak, pak jo shumë, se si krijohet njeriu në barkun e nënës tij,
edhe mos ngeli pa mendë, mos ta doj Zoti shumë. Është pothuajse dramatike. Lexosh se si krijohet njeriu. Edhe pasaj të thuash ka Zot. Janë faktet e qarta, janë gjërat të ta pranosh haptas dhe me dashuri të madhe atë i cili e krijon ciklin e jetës kaq bukur. Në një rast tjetër ka thënë Kur'an për ta prek njeriu dhe për ta medituar këtë që ne po themi. Ja ju hel insan, o njeri. Ma garre ke bi rabbi kel kerim. Thasht mashtroj që ju largove nga Zoti yt. Po pse duhet të afrohen për dikush me drejt që nuk din shumë nga besimi. Se Zoti thotë, o njeri u im, pse u largove nga unë? Qfar të mashtroj? Dhe njeri u që është largë besimit pyt, po pse të afrohen? E ledhi khalaka ke fesua, ke fadelet, sepse do të a i të kryoj, të përsosi, të orientoj, të drejtoj. Pra çdo gjë, e ke primeje, thotë Zoti, pse më largohesh mua? S'ke parë asnjë të keqe prej meje. La ilahe illallah. Të largohesh prej atij që ke parë vetëm mirë, është gjinavi i madh. As i qas, as i sekond, as i minut, as i orë, as i ditë, as i javë, as i muaj, as i vit, s'ka qenë larg nesh. Është gjithmonë me mëshirën e tij, me detyrinë e tij, me kujdesin e tij afër nesh. Kur krijohet njeriu, është i cikël jetë e jashtëzakonshme, e mrekullueshme, magjike. Bashkë me njeriu tani, çdo trupi joni, çdo gjë të huaj që vjen, që futet në trup ose që e prek trupin, i gjithë organizmi i qenies tonë vetë lëvizje për ta larguar atë, përveç fëmijës si vjen nënës në barkun e saj. Çdo gjë që vjen e huaj në trupin e njeriu, i gjithë organizmi njerëzor angazhohet ta nxjerrë, ta largojë, se trupi është i përsos, nuk ka nevojë për elemente jashtë saj, përveç fëmijës dhe jetës që don me kriju i madh i Zot dhe krijon bashkë me njeriu që fillon të ngjizet. Krijon placentën, e cila është ndërlidhja midis fëmijës edhe nënës. E ndjek është më shumë se mrekulli. Placenta është ajo që nëpërmjet nënës kalon placentë shkon ke fëmia. I gjithë ushqimi, i gjithë begatia, i gjithë mirësia që rritet fëmia të morë jetë. Dhe krijohet që në hapat e fazën e parë që fillon të krijohet njeriu, dhe sapo njeriu lind në këtë botë, placenta shkatërrohet dhe ikën. Dhe trupi nuk e pranon më i nënës dhe e nxjerr jashtë, zhduket. E ti mbas kësaj thum ka arru Zoti? Zoti është ai që t'i dha gjitha këto. Ai kujdeset për ty maksimalisht 9 muaj, është kujdes për gjithë ne. Në çastet që po vlasim, po kujdeset për miliona që po lindin. Dhe pashat madhin Zot, i qofshim ati falë, kur linë njëri ju, placenta s'ka më funksion, zhduket. Pashat Zotin që është një dhe një vetëm, kur vdesim ne, trupi zhduket se s'ka më vlerë, ne shkojnë ke i madhin Zot. Si shdel nga bargu nënës në një botë, dhe ato element që i kishe të domozdoshme për në bargu në nënës egzistonin si rasti i placentës, ajo zhduket, zhduket dhe trupi kësaj botës e kryu misionin njëri ju shkojnë ke Zotin. Është një analogji e mrekullueshme për të kuptuar ndryshimin e dimensioneve të botëve. Dhe lën aty që e ka marrë misionin dhe vazhdon shpirti i madh i Zot, i miri me të mirët e i keqi me të këqijt. Po mirë, me drejt do të themi që ka kujdes Zoti i mbargun e nënës. E pse të haroi ai mbrapa, ai të shtoi mirësit. Sepse në kohën që ishte i lidhur me stimulusin e madh, placentën me nënën edhe me fëmin, dhe kishte një orientim se si të ushqeje, sa po dolëm ne nga bargu i nënave tona, dy burimet qumë që ishin për ne ushqimit që në Gjusit Suprem, dhe për tu, tani kjo është temë komplet tjetër, por që ti kishe këto dy burime për i qumë që ti tjetosh në formën më të mirë, që esenca e çdo ushqimi që jam nëna vjen në përmjet qumë që e pinë fëmia, ndodhin miliona procese në trup që të realizohet kjo. Dhe ti i merë ato falas edhe rritë e shbiles nuk je koshjen për mirësit që të ka dhonë Zoti se jenë atë moshtë vogël. Dhe nga një orientim, dhe nga një mirësi që kishte lidhje, tani t'i shtoj dy. Dhe e sa fillon t'i të rritesh, nuk për i shtoj kësaj dashurin prindrore, dashurin e njerëzve për këdheljet që t'vinë, puthjet dhe përqafimet e fëmisë jashtë mrekullia më e madhe, aroma më e bukur që ekziston, pastaj sa po shkon 2 vjeç dhe ndërprerje qumshi i nënës, pastaj nga 2 i bën 4, të cilët janë bimë dhe mishra të ndryshme, ujë edhe qumshi. Dhe gjithmonë, jo që së shkujdes, mos tym gjinaf,
gjithmonë vetëm ka shtu, nga një i ka bërë dy, nga dy i ka bërë katër, nga katër, ishala do të na i bëjë tetë. Sepse këto katër mirësi që ti dha bimë dhe ushimet, uaj dhe qumësin, a im qofë se ne do bojmë njerës mirë, nga katër mirësi që po të ndajnë të janë me miliarda gjithë se cila për tyre, na presim tetë dyrë të gjenetit në botën tjetër. Gjeneti i ka shtë tetë porta, tetë dyrë, që i presi besimtarët e ndershëm dhe besimtarët ty në aty dhe aty është problemi për jetëshëm. Pra i madhi i Zot vetëm në i ka shtu. Ne e qëfar bëjmë sot? I harojmë gjitha këso. Biles, biles, përveç mjedisit tonë që thelohet, do shë apo të vlazësh me një jashtë thot, po lejtë të mua betën. Po mi më falë, që mua betësh do bëjmë? Për lekë? Për femra? Për shfarë? Për makinat bukra? Për mburje, kush është më lartë, ti apo unë, për shfarë të flasë? Jo, thotë, për dhe ato janë gjërë, po ato janë, po kush është gabimi njërzorë? Se edhe puna, edhe leku, edhe femra, edhe gjevajiret, edhe makinat, janë elementë sa i bote, po mjetë, kur qëllim? Si mjetë, kur qëllim? Kur zvonë ato qëllim që të largohet Zoti nga jeta për këto? Të janë mjetë, puno, bleje makinën e bukur. Do në të afrohesh ke një femër, martohëm që ofse e donë. Do në bëhesh i pasur, puno dhe bëhë, kusht i ndalon? Po jo këto element që janë mjetë ti bërë shqillim dhe s'mundesh do të përmendesh Zotin se jetë dashuru vetëm me këto. Këto është gabimi njerëzor. Kur mos në bëhesh i madhi Zotë kështë? Se ështëtur, Zotë i është shqillim, këto janë mjetë. Do në mirësi të kësaj bote, të mbuloft i madhi Zot me mirësi, Kurani vetë ta ka urdhru këte, kul men harre me zinët Allah i leti e khrëgjële i badi, kush gudzon, Kurani, sura Araf, kush gudzon, tja boj haram, njerëz dhe mirësi që unë ja kam dhuru pa fund. Dhe është obligim që ti t'i shfrytëzosh mirësi të Zotit që janë shumëta. Nuk po themi këte, po në beten gjithmonë mjetë dhe i madhi Zot është qëllimi kresor. Dhe për ta mbyllë, që Zot i saron askënd, Harun Rashidi ka qenë një prijës i madhë, shumë. Kishtë ndorë shumë pushtete, pushtetin, politik, ekonomik edhe të gjitha. Kur lëviste me ushtri dhe me polici, nuk mund t'i dil që do të para. Një person me emrin Bahlul rritë në përkodra ishte asket. Edhe kur e shikon të ushtrin, policin dhe Harunin që lëviste, zviste nga kodra dhe e thriste. Harunin kur ishte në agent shumë serioze, i thote largojeni. Kur ishte në jenë qevë dhe ishte i relaksuar, thote, silleni se ndoshta më thotë diçka dobishme. Edhe një ditë ishte i relaksuar dhe dëgjonte nga larg nga kodra, o Harun, dhe i than, kush është Bahluli, pra njeriu asket, edhe njeriu që thotë fjalë dobishme, tha, silleni se ndoshta do më thotë diçka të bukur. Edhe u hap ushtria policia, afruna, edhe e takoi Harun. Selam aleikum, aleikum selam. Tha Harun Rashidi tani, tha më këshillo diçka, më thuj diçka të mirë për besimin. Edhe ai i dha këshilla të dhyra. Tha o Harun, unë dhe ti jemi njerëz, nuk ka rëndësi pushteti. Desh Zoti aty kishte disa vareza, tha mbasi farkoj jemi bashkë aty. Aty dha Haruni dhe Beluli janë isoj. Mos të mashtroj gjithë kjo që ke, se i ditë do e lesh. Dhe do ikësh nga pushteti që pretendon, ka ishi ka pushtetin real absolut, dhe ti do e lesh se ishte mashtrim, ai e ka të vërtet, si do japësh llogari aty. Edhe i dha ca këshilla shumë të bukura, shumë. Edhe Harunit i mbushën sytë me lot. Dhe i tha, shikoje tani, këtë që të thash harroje, këtë mbaje mend që do të them tani. Dhe Haruni nga kënaqësia, kishte shumë, gjithë pasurinë e botës, pushtet madh shumë, dhe i tha, o Bahlul, tha i fol, mbasi ia dha këshillën. Tha fol, tha pash Zotin e kam me kënaqësi. Më kërko tha çat dush ta jap. Shikoje tani se thash Islami është shkollë. Klasa parë, klasa dytë, klasa tretë, do të thotë shiqur që më erdhi rast. Kurse Bahluli u mërzit shumë, tha, a këtu ka bo veron. Dhe Haruni, po i thoshte i gjotë mirë në të vetën dhe ndoshta tha se dëgjoj mirë. O Bahluli tha, po të them, hap gojën, çfarë dush ta jap. Çfarë tjet? Se jam kënaj shumë nga këshillat që më dhe. A i mori më shumë sërëzit dhe tha, Harun, shumë nga bove. O, tha, po të them, qëfar do? Po, pra, tha, shumë mire dhe gjova, shumë rëndë ke gabu. Tha, po pse më shfar bëra? Se si me ndove, ti tha, se Zoti ty të ka kujtuar dhe mua më pas ka haruar? O, Harun, tha, ty Zoti shumë të ka kujtuar, mu kur s'më ka haruar. Edhe iku nuk foli ma.
Tha Haruni, me vërtet do të më bëjt mirë, po e kishe konceptin e kufizuar. Tha, ty të ka kujtu Zotin mu maroj, si qa është muna Zotin bëgjoz, ku ti teke, Zotin i do në gjithë besimtarët e vetë, edhe besimtarët e ndershme, nuk haron asë kam, i jep atë që duhet, gonë e duhet, në formë e duhet, mënyrën e duhet. Tha, ty të pas ka kujtuar, pas ke shumëti, e mu me pas ka haruar, pra unë që i risola, të këshila, unë ku jam, dhe u këthy i ku, dhe pa i këthy kokën, thoshtë, orum, shumë Zotin të ka kujtuar, por dije se mu kurës më ka haruar. E Zotin ka për gjithë. Zotin gjithësis në donë gjithë. Zotin më dënushëm së në ka haru kur. Ne kemi vetëm i amanet. Besimin edhe vebrat e mira, sa i do të derdi mshirë dhe mirësit pa kufishme për besimtarët dhe besimtarët. Amin, qofshin për i tyre. Sot, kam për të ndarë shkurtimisht një transmitim të pejgamberit alejhis salam se çfarë thot Zoti i gjithësisë në raport me çështje tepër të rëndësishme. Ose mund të themi që e gjithë jeta është përmbledhur në të. Ka thënë pejgamberi Muhammed alejhis salam se Zoti i gjithësisë ka thënë: O njerëzit e mi, unë ja kam ndaluar vetes time pa drejtsin. Mbasi ja ndalova vetes time pa drejtsin, ja u kam ndaluar dhe ju o njerëzit e mi mos i bëni pa drejtsi njëri tjetrit. Pastaj thot, o njerëzit e mi të gjithë jeni të paudhëzuar, kërkojeni udhëzimin tim t'i udhëzoj. Pastaj ka thënë, edhe është i transmetim fakt që sa vjen edhe zbukurohet, sa vjen edhe shëndoshet menquri, sa vjen edhe i musliman dhe i muslimane ndershme kupton më shumë. Tha u njerëzit e mi, të gjithë keni nevoj për riskun tim, për ushqimet, për pijet, për veshjet, për pasurit e merat, kërkojni riskun t'ja u japë. Njerëzit e mi, ka thënë i madhi Zotë, ju bëni mëkate ditën edhe natën, por dijeni se unë jam falës dhe i falë gjitha gjinafet. Më kërkoni falje, do t'ju falë. Mbas kësaj, vjen një gjë gjigande e madhe. Për shembull, njerëzit që zbesojnë, ose njerëzit që se njojnë mirë besimin nga Zoti i gjithësisë, njerëzit që nuk kanë njohuri, i duket hasha lillah, hasha lillah, i duket sikur Zoti ka nevoj për fen ta praktikojmë ne, dhe sikur Zoti gjithësis ka nevoj për ibadetet tona, për namazin ton, për agjërimin ton dhe për veprat tona të mira, dhe drejt Sundues i gjithësis thot, o njerëzit e mi, sikur i pari i prej jush dhe i fundit, pra gjithë historia botërore derisa shkatërrohet, nga Ademi deri ke i fundit që do vdes. Sikur i pari dhe i fundit prej jush, qoftë nga njerëzit apo qoftë nga xhindët të gjithë. Sikur të gjithë këto, pra me miliarde, me miliarde, me miliarde të jenë devotshëm si njeriu më i devotshëm që ka pasur përvaqja tokës, për shembull Muhammed Mustafaja alayhis salam. Tha kjo gjë në qovë se ndodhë, pra më gjithë t'jenë devotëshmë, si më i devotëshmi, kjo nuk shtoj gjofare në sundimin tim. Se ju nuk mund bëni asë një të mirë, që e mirat më vi mua. Por, thotë, si kur i pari për jush, dhe i fundit për jush, nga njerëzit apo gjindët, t'jeni gjithë si më i keqi që ka pa, nga kryesat, po themi shejtani malkum, si kur gjithë t'jenë si shejtani, kjo thotë nuk pakson fare në sundimin tim. Dhe vazhdojnë fuqishëm, furishëm, qartë edhe sakë dhe thotë, o njerëzit e mi, i madhi Zotë, i qofshim ati falë, o njerëzit e mi, si kur gjithë i pari dhe i fundit, si kur gjithë njerëzit edhe gjindët, të vinë në të njëjtën ko, në të njëjtën fusht madhe, të vinë gjithë se cili një nga një, të lutem për çfarë dëshirojnë, dhe unë t'ja plotësoj, të gjithëve atë që kërkojnë, kjo prapë nuk ulë në sundimin tim asgjë. Ullë thot, ajsa, në një det të pafund, të hedhësh një gjirpër dhe ta marrësh atë, çfarë ka marrë ajo nga deti? Çfarë ka paksuar ajo nga deti i madhë? Një gjirpër që hidhet edhe merët përsëri, çfarë merë ajo nga deti, nga ujë? O njerëzit e mi, thot, i madhë i Zotë, thot, o njerëzit e mi,
Un po ju shikoj. E ju po veproni, e un po ja u shkruaj atë që ju veproni dhe i ditë do t'ja u plotësoj të mirit për të mirë, e të keqit për të keqen. Ka thonë fund fare, kush gjeti mirë, kush gjeti mirë, thot falimderit Zot. Tha kush gjeti keq, se bëri keq, mos qërtoj vetë se vetën e ti. Këto fjalë të begatoft i madhi Zot. Këto fjalë nuk i thot askush tjetër përveç se Zotit. S'ka mundësi ti ndërlidhi, ti sqaroj kaq bukur askush tjetër përveç se Zotit gjithësisë nëpërmjet gjuhës pejgamberit Muhammed alayhis salam. Ja ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Tha unë kam ndalu padrejtin. Shikoje çfarë Zoti mëndhnushëm. Ka mundësi të bëj çfarë doj dhe thot ja kam ndalu vetes time ti bëj padrejti krijesave të mia. Ky është Zoti gjithësisë. Ka mundësi t'i shkatroj, t'i bëj padrejti, t'i bëj çfarë det, t'i dhunoj si det, t'i shkatroj, t'i vdes, t'i mbys, t'i bëj çfarë dëshiroj, thotë jo, sepse unë jam Zoti gjithësisë i miri, ja kam ndalu vetes time t'i bëj padrejti. Kurani është i mbush me ajete, wala, yadhlimu rabbuka ahada, tha Zoti kur kujt nuk i bën padrejti. I madhi Zot, i qofshim atij fal. Por tha, kur ja kam ndalu, kjo është një qortim. Tha, kur ja kam ndalu vetës time, ja u kam ndalu dhe juve t'i bëni padrejtësi njëri tjetrit. Kjo, vëllezër dhe motra nderuar, është një pikë shumë e rëndësishme në Islam. Sepse, po themi shumicën për muslimanëve të ndershëm dhe muslimanëve, i ka begatu i madhi Zot me besim. I ka begatu i madhi Zot, pra ja ka shtru rrugën dhe ato rrugën e kanë marrë vetë. Me namaz, me agjërim, me zekat, me haxh, me respekt prindrish, me edukuar, me akhlak, me moral, me sjellje, me mirësi të ndryshme. Por, në një rast i tha pejgamberi shokëve të tij, tha, a mund të më thoni kush është i falimentuar? I falimentuar si njëri. Dhe ato u menduan, thanë, ja Resul Allah, i falimentuar, normal, është ai i cili s'ka pasuri, s'ka shtëpi, s'ka asgjë. Sepse nuk e kuptuan qëllimin esencial se çfarë po fliste pejgamberi alayhis salam. Dhe i thanë i falimentuar, ne i themi një person që s'ka asgjë. Tha jo, i falimentuar prej, sepse tani dalim në dimensionin e madh të kuptimit islam, tu këtu ishte ideja për muslimanin dhe muslimanen, për ummetin e pejgamberit alayhis salam. Tha inna muflisan min ummati, tha i falimentuar, i shkatruar nga ummeti im nuk është ky që s'ka, se isha Zoti i jep. Ose nuk ka, po kjo botë kalon shpejt, ikën kjo. Nuk është kjo dëm i madh, tha i shkatruar. Për muslimanëve dhe muslimaneve nga ummeti im janë ato të cilët do i paraqiten Zotit, ato po dëgjonin me namaz, me agjërim, me zekat. La ilaha illallah. Gjithë Kurani dhe pejgamberi ka thonë faluni, agjëroni, jepni zekat. Pejgamberi po thoshte, i falimentuar është ai që del ditë gjykimi me namaz, me agjërim, me zekat, me vepra të mira. Por se kishte mbaruar. Tha, por vjen me këto vepra ditë gjykimi, por e ka godit njërin dhe i ka derë djakun. E ka mashtruar dikën tjetër në pasuri. E ka përgojuar dikën tjetër, ka shpivur për dikën tjetër, ka bërë thashe them për dikën tjetër. I ka bërë padrejtësi dikujt tjetër. Dhe kur thot vjen ditë gjykimit, elhamdulillah, ka namaz, ka agjërim, ka zekat. Në të njëjtën kohë ka padrejtësi dhe ati që i ka bo padrejtësi, nga që atë ditë do dalim gjithë të zhveshur dhe s'ka pasuri, do detyrohemi ati që i kemi hyrë në akt i japim namaz, agjërim, zekat, veprat mira, dhe thot në qovë se i mbarojnë, do morësh nga mëkatet ati dhe shkon zjarë gjenemi. Prandaj thot i madhi Zot i qofshim ati falë, unë e kam ndalu padrejtësin, vetestime, mos boni dhe ju padrejtësi. Prandaj lezër dhe motra të nderuara, me kujdes, sepse ne jemi njerëz dhe jo kafsh. Kafshët s'kan logjik dhe i bëjnë padrejtësi njëra tjetrës, e hajnë njëra tjetrën, e shkatrojnë njëra tjetrën, nuk kanë etik, nuk kanë kuptim, nuk kanë fe, nuk kanë Zot që ta besojnë, nuk kanë Kur'an që i ka zbrit, nuk kanë pejgamber që orientohet. Ne jemi njerëz, Zoti na ka mësuar i qofshim atij fal. Ka thonë që ti ndajteni se është i gjatë, Aditi ka thonë, shisa fe realiste. Shisa e sakë, shisa e qartë, shive sa dyer hape, shive që çdo kush mund ta gjej veten këtë fe madhështore. Ja i badi, innakum tukhti'una në bil-lejli wan-nahar. Tha shumë gabime i boni ditën dhe natën. Jo pa qëllim ka thonë ditën edhe natën.
Por, thot, transmitimi, unë dha jam Zoti që fal gjitha gjinafet. La ilaha illallah. Imagjino të thoshte, po bot gjinafe, jeni në xhenem. Po mos të kishte emrin e ti të madh falsi i madh. Por ai thot, shive sa shpresa hapen, shive sa dyer hapen, shive çfarë dielli lind. Thot, unë i fal të gjitha, ju boni gjinafe ditën dhe natën, unë i fal gjithë gjinafet. Prandaj më kërkoni falje, edhe unë do t'ju fal. I mallkumi shejtan, ka thonë, o Zot, tani që mleti sprovoj njerëzit, do t'i bëj të fute në pasione dhe në gjinafe, deri sa shpirtit i dali për trupit, është betu. La ilaha illallah, betu shejtani, po të flasim kur betohet Rahmani. Tha o izzeti o gjelali, la ilaha illallah, pasha krenarin dhe pushtetin absolut timin. O izzeti o gjelali, pasha madhështi dhe krenarin time, pushtetin, pasha sundimin që kam. Dhe unë, ti do t'i futësh mëkate dhe në gjinave, po edhe unë po betohem në krenarin dhe pushtetin absolut timin, që edhe unë qofë se më kërkojnë falje, do t'i falë ato. Prandaj i musliman dhe i muslimane, e mirë i kërkon gjithmonë falje Zotit. Pastaj, fundi është rënqethës, sepse shpjegon një koncept gjigant që Zoti gjithësis s'ka nevoj për asë një gjë. Dhe të regon një gjë shumë esenciale që ne kemi nevoj për çdo gjë ke Zoti jonë. Si kur gjithot me miliarda ti ishi si më i devotshmi, kjo së qonë fare peshën sundimin tim. Dhe më qovë se do të ishin gjithë dhe njerëzit dhe gjindët, i pari dhe i fundit, si më i keqi, pra si shejtani mallkum, kjo nuk ulën pushtetin tim asgjë. Atëherë për çfarë na krijoi? Ju begatoft i madhi i Zot. Shtrojti pyetje me shumë pikë pyetje. Për çfarë na krijoi? Kur ai s'ka dobi, për të mirën tonë na dhaj shans. Vetëm kështu kuptohet drejt feja. Se ka disa që nuk kuptojnë sikur ja ka Zoti, sikur po i jep Zoti se po falet. Sikur po i shton Zoti diçka se po agjeron. Si kur ka ngel Zoti që ky të besoj, hasha lillah. Jo ti si individ, po të gjithë sot nuk shtojnë asgjë. Atyre për çfarë na krijoi, na dha i shans për të mirën tonë. E mira që bëjmë, nuk i shkon Zotit, e mira që bëjmë na kthehet neve. Ai është Zoti i mirësisë, na dha i shans neve që ne të fitojmë mirat e kësaj bote dhe të mirat e botës tjetër. Tha i pari dhe i fundit, prej njerëzve dhe prej gjindve, të jenë në një fusht madhe, dhe një nga një shkojnë dhe t'i thotë Zoti çfarë dëshiron. Dhe i filloj këtë gjithë dëshirat që ka. Këtë thotë ta bëj për të gjithë, dhe në fund fare të gjithëve t'i plotësohet, kjo nga sundimi im s'ka ula si gjë. Ky është Zoti gjithësisë. Tani, të begatoft i madhi Zot, a nuk ja vlen që ky Zot, ky Allah i mandushëm, i qofshim ati falë, me këtë pushtet kaq të madh, me këtë fuqi kaq të madhe, me këtë mëshirë kaq të madhe, me këtë falje ekzemplare, ky Zot i mirësisë, ky që i ka dhënë mirësinë ndaj nesh pafund, ky që ushqen dhe i jep të pinë 7 miliard njerëzve sot dhe i ka krijuar ato në formën më të përsosur, a nuk ia vlen jetë prioriteti i çdo besimtari dhe i çdo besimtarje, i çdo muslimani dhe i muslimane, më gjen të lutem diçka, më me peshë, më me vlerë, më të bukur, më të mirësishme, më fituese se sa Allahu më ndushëm vetë. Po e gjete, më thuj që ta vëjmë atë prioritet, po asgjë si afrohet më ndushmit. Tek ai është çdo e mirë, tek ai fitohet çdo gjë, tek ai fitohet kjo botë dhe bota tjetër. I qofshim atij i falë. Prandaj dha o njerëzit e mi, e tani kthehemi prapë ke vetja, lezër motrat nderuara, Zotit si bëjmë dot, as dobija as dëm. Dëmi dhe dobija kthehet vetëm tek ne. Çdo njeri nderon ose përul veten e vet, larson ose poshtron vetëm veten e vet. Tha o njerëzit e mi, unë po ju shikoj, veprat që po i boni, dhe veprat që ju i boni, unë i shënoj. Dhe për atë që e veproni, do t'ja u peshoj, edhe do t'ju shpërblej ose dënoj. Kush shikoje atë që dham, dhe me këte do t'a mbyllim, shansin. Shikoje shansin e të madhit Zot. Tha, në qovë se gjeni,
që po esni drejt dhe mirë dhe mirësi, Zoti ja u krijoi kushtet dhe ju dha shansin, thoni alhamdulillah, falenderit Zot. Në qovë se gjeni të kundër të neksaj, mos qërtoni askën botë, qërtoni vetëm vetën e juj. Këto fjalë, ju begatoft i madhi, Zot s'mund i thot kush vetë se Allahu madhnushëm vetë, dhe nuk mund t'i transmetohet askush përveç se pejgamberit Muhammed a.s. Inshallah, Zoti na bën prej tyre, amin, ya rabbel alamin. Sepse të flasësh fjalën e të madhit Zot, është kënaqësi dhe nga jerë merë dhe më shumë minuta. Por, ai që ishte shumë më i mirë se gjithë tjerët, pejgamberi Muhammed a.s. futej të falej namaz, namaz të përditshëm. Edhe, zakonisht këndon të sure relativisht mesatare, po që të gjata. Mershin disa minuta. Dhe një ditë u kthyen pasi ishte fal dhe tha, doja ta zgjatja namazin. Pra, lexonim nga Kurani famlar më shumë dhe ta ndjenim mirësinë shpirtërore që ka falja. Por, shikoje sa logjike, sa madhështore, sa njerëzore, sa sociale, sa e bukur. Tha, po unë dëgjova një nën që kishte ardhur me fëmijën e vogël dhe fëmija filloi të qajë dhe unë shkurtova namazin. Pejgamberi, që në realisht mund thoshte që onë nën mere fëmin dhe ikë të faleni, jo, ta i dëgjova një fëmi që qante që kësa arme nënën dhe unë e shkurtova namazin, mos ta vërshirësoj nënën që ka arme fëmin e vogël. Deri në këto ndjenja, këto logikat pas trajun kjo fejë madhështore. Dhe në këtë rrugë mundohemi edhe ne prandaj shkurtojmë në nëzetin e madhë ligjeratat tonë. Po kam vetëm diçka e cila sa herë që bjen situata që trajtojmë gjithmonë në mahnit e më shumë. Por, pare se ta filloj, mund t'ju them diçka që kjo nuk është për çdo kënd, si histori. Kjo nuk është për njerëzit që s'kuptojnë besim, apo ato cilët janë klaspar në islam, sa ato pa fillu bashkëpunimi e kam bosken në mashtrimit. Kjo temë sot nuk është për mashtrus. Kjo temë është për musliman dhe muslimanët vërtet, që e di që e keqja që bëjnë i kthehet atyre, dhe mira gjithashtu i kthehet po atyre, se Zoti s'ka nevoj për asgjë. Shkon njëri ke i musliman, i vla musliman ke i tjetër. Ai i cili po shkonte dhe ky që po e priste, ishin shqyrë Zotit me risë të gjërë. Dhe në islam, ai që është i varë për i falen sa gjëra si i bën nga sikleti, po ai që është i pasur, pse nuk i bën gjëra si shduhet, kjo është gjë shumë e çuditshme, është temë në vete. Dhe i shkon dhe i thot, o vla, unë kam nevoj për një borgjë. Nuk kam hall, po du shtoj biznesi dhe tregtin. Am ndihmon dhe ky që do i jepte ushqente që i jepte borxhe. Ta am ndihmon, tha po, do të ndihmoj si gjithë tjerët, por ka nevojë për dëshmitar. Pra të shkruhet e të dëshmohet. Edhe ky e kishte me nxitim, tha i fjalë madhe shumë. Tha wa kafa billahi shahida. Pa i fjalë me pesh që dësh rrëzohet toka kur e thu. Tha, mjafton Zoti si dëshmitar. La ilaha illallah. Tha, Zoti mjafton si dëshmitar. Se fjalë e rëndë shumë, se kur e fut Zoti në një bisedë bëhet e rëndë shumë ajo. Mos e fut se me dal me mashtrim kur ke thonë Zoti është dëshmitar, e ke shkatru vetë. Edhe mirë tha po të paktën me që s'ke shkruhet e të bëhet, tha, ma gjen një garantus. Që të ma garantoj që në se smije filani, ti ja pun. Tha, la ilaha illallah, me të drejtë trupi, tha, u e kefa, billahi kefila, tha, mjafton Zoti garantus, ishi fjalë të ronda shumë fakt, që a ishi i thot, që ose si ban, bela e ma dhe shumë dhe, tha, u e kefa, billahi kefila, tha, mjafton Zoti për garantus, pra a i mi garanton, ose unë bëm garant që nuk luj nga kjo fjalë, kështë e rëndë shumë kjo, e i thot, përsa i thonë, dhe lena fatë, tha në filan ditë, unë do iki dhe ustoj, kthehet ania, ti mprit, tha sa të zbres nga ania, unë t'ja plej këty, ose shemet kjo botë. E pa, e vrojtoj, e psikologjisi, kjo s'du t'mja bërë gjithë kujtë, si shumicat vjetë i merës t'i jepë, para se më ardhe ka po skemën si me të mashtru, po flasim për i rasje e ka përmen pejgamberi, alejsela, për musliman dhe muslimanit vërtet. Tha sa i donë, sa deri në fatin, të ditë është saktu, vjen ania, unë zbres t'ja plej këty, zboja zgjo tjetë. Edhe niset. Vazhdo në punë të veta, bën të rekti, e madhi Zot
ja hap rrugën njerëzve të devotshëm, ishin lart thot, për këto dy që ka përmend, imagjinoj ka përmend pejgamberi ma. Si niveli lart i besimit dhe i kuptimit se çdo thot i madhi i Zot, ai ne të dëshmitar e garanton Zotin e gjithësisë. Ditën që do vinte, mbasi kishte mbaru tregtinë e biznesin, deti trazuar dalgën në kulminacion dhe bllokohet udhtimi. La ilahe illallah. Tani, vëllezër motra ndëruara, borxhi në islam është një vepër shumë e pëlqyeshme. Ja për borxh, kur ke mundësi, është shumë e pëlqyeshme, por me garancion. Me të shkrujtme dhe me afat, se njerëzit janë djeg shumë për këtë. Po më qofë se shef dikën që ka i halë, ka njerëz që e donë të për trekti, ka njerëz që e donë për tjetu, ja jep dhe i ven afat. Allahu madhnjushëm, ka thonë pejgamberi alayhisalam, sa i pëlqyeshme është ja për borxh. Ore, s'po flas me dhon sadakasa, jo shumë e lartë fare. Sadaka do thotë që e jep e nuk e merr më. Që ndihmon dhe nuk e kthen më. Po flasim për borxhin, është shumë i pëlqyeshëm në Islam. Thot pejgamberi alayhisalam, del njëri para të madhit Zot ditë gjykimi. Zoti i bën i pyetje që të vaj bojë të gjithëve. Çfarë i thot? Hal amilta khayran qat. Fa urobim. Fa urdhroi madhi Zot. A ke borë në dynja në i vepër të mirë, të pëlqyeshme? Drejt. Dhe i mendohet. A ke borë, i thotë, që do të në thotë gjithë dhe i madhi Zot? A ke borë në i të mirë në dynja? Se unë vetëm mirë një ofësot. Se Zot i gjithësisë është vetëm mirësi. Dhe kjo i kujtoa, thotë, po. Unë mendoj se e kam borë një të mirë. Tha folë. Tha unë kam qenë njëri që kam pasë legë në dynja. Dhe jepësha njerëz dhe borë me afat 2 muaj, 6 muaj, 1 vit, si mas situatës. Tha, kur vishin administratorët, punëtorët, i thoisha, shkoni merë një borgjët, por, i thoisht e por, kja ishë është mirë, merë janë, kja ishë është vëshirësi, shtyrja di me pak, shtyrja janë, se mos ta lemë në vëshirësi, mas vëshirësie, shtyrja janë pak, shtyrja janë afat. La ilahe illallah, i madhi Zot, thot, pejgamberi alayhiselam i thot për njeriu, o robim, ti tha je tregu, tolerant dhe bujar në dynja. E ku ka? I Zot, Zoti. E ku ka më bujar se sa unë? Për këte që ke bërë, ke qenë tolerant dhe bujar për tjeret, unë jam më bujar i bujarve, shkon gjenet. Dhe gjithë e cili prej nesh në të gjumamën, u qëfar kam në i të mirë, kur në pysi i madhi Zot, a ke pas në i të mirë që ke bërë për njërzit, kesh diçka si argument që ta bësh se bet çoja në xhenet. Tani ky person shkoi për ty nanie dhe deti i trazuar dhe ishte bllokuar nia nuk u ston ta ditë. La ilahe illallah. Ky kishte folë dhe kishte thonë wa kafa billahi shahida wa kafa billahi kafila. Që thot Zoti është dëshmitar dhe Zoti është garantues. Ku është Zoti dëshmitar? Ku është Zoti garantues? Ku pa mban fjalën ti që ke fut, mos e fut Zotin mes, se më qëfë se mashtron është mëkat shumë i rrallë. Kur të thush Zoti pra vdes ma, mas asaj që nuk e thy ma fjalën, a i që përmend Zotin e gjithësisë, nuk mund përmendet si çdo gjë tjetër. Edhe mbeti, filloj, o Zot, kam përmend ty, pra, po flasim për besimtar me nivet la, jo besimtar që e shesim besimin për qindarga, jo besimtar që të rënditën gjithë qasë nga besimi i vetë. Edhe ju anku Zoti, qa bori, një t'in gjerë, se i kështë marrë legi, kështë me vete, një t'in gjerë i mi dërhem, një t'in fut një kuti, dhe tha i madhi Zot, tha i madhi Zot, s'mundet legu dali si për e mëriton, i futin kuti, i shkryt i letën, tha, këto janë legët që i japë, se Zoti ka qenë garantu zë dëshmitar, dhe tha, Zot, për i hudhë në detë, që ti ta kuptosh që unë dhe mbajta fjallin, me gjitha nia nuk shkojnë destinacion. Deri këto nivele, deri këto lartësit besimit islam, deri këto amanete dhe fjalë të mbajtura, deri kur e thu fjalë në Zotit, ke thoni diçka shumë madhe. Këtë tjetëri që priste po vjen anija, s'ka, priste po vjen në orën e caktuar, asë njëri nuk erdi, edhe bënd të gjirë në bregdeti, duke prit, kur e shikon një kuti, la ilahe illallah, shëndjusi madhe, mbaje këte me vete për këtë gjuma, Zoti nuk shet kënd. Zoti s'haron të mirën kur. Zoti i don shumë besimtarët dhe besimtarët e veta që janë të drejtë dhe ecin rrugën e tij. I bekon në gjitha anët e kësaj sjell kutin. Ky shkon dhe shef, pa ditë se për çfarë bëhet fjalë,
pa nivel shumë i lartë i besimit, imagjinon të imon të njerëzit, e ku i thoje Zoti është dëshmitar, thoshte në regull, e merë dhe e hapë shfar shef, thote nga i që ka bo Zotin dëshmitar, dhe nga i që e ka bo Zotin garantus unë i hedhë, që a i të kuptoj që para fjallës dhe betimit para të zven leku ma, edhe e kuptoj dhe qeshi, edhe unë bëshën sët me lotë, dhe kur pa shumë a ledve ishtë ajo që i kështë dhona ti, edhe shkojnë shpi i qetsumë, pa dhe mi argument të madhë që shëndu si gjësisi të razon detë dhe dalgë dhe e dërgon kutin në manet. Edhe shkoj shpi. Erdi dita u qëtsu deti, erdi orari, hypja i në një dhe erdi. Imagino të një nivel njërzor, sa mbrapa jemi. Unë thash nuk është për Gaspar, ne kemi zvek në kopësht islam, në qerde. Tani ishte i situatë që kjo ishe i kështë u legët, shkote ti thoshte ore, me thonë drejtë legëtu i hudha, nuk e dija të kanardë. Kërsa a i që i kështë marë, thoshte së në kanardë gjë. Pra ishte situata për të lujtë sa të duashti. Edhe shkon të nuk shkoj shpit vetë. Zbriti nga anija, 1000 dirhem të prapë legët që i kështë borgë, ato tjera ti kështë u ndetë, vetëm për ti të regu Zotit besimin, edhe i mori i kështë, edhe shkoj i trokitin derë. Dhe hapi derën ai. Tha mirë se erdhe, pa i tregu gjë. Ky i tha, jo, unë kam marrë, tha, se ti do më falësh shumë mua. Pse i tha, i po sepse se erdha në kohën e durë, kështu ka ndodhë. Tha, unë kam marrë sos, kam shku akoma në shpi. Tha, për shfarë ka arti? Tha, i dhe i nxori mi diremet, i nxori lekët që i kështë marrë. Tani, a i që lekun e ka bëzë zotë. A i që femrat i ka bëzë zotë, a i që makinat e bukra i ka bëzë zotë, a i që floririn e ka bëzë zotë, a i që pushtetin e ka bëzë zotë, a i që postin e ka bëzë zotë, a i që të shtypi tjere i ka bëzë zotë, a i që mendon që me lek i ka gjithë për fund, a i kishte marë a i. A i kishte thonë njëpë dhe ca tjera, se mi ke vonu nga afatë. Përse i njeri që lekun, femrën, postin, pushtetin, tashethemin, përgojimin, smiren, zilin, urejtjen, gjerat e vogla, tashethemet, gjerat që të ullin, i ka gjerat të rëndonta, ato cilët janë jetësore, i ka mjete, dhe qëllimin e ka vetëm atë që i kryoj qëtë dhe togën, atë i cilin a kryoj neve dhe atë që ka ndorë gjennetin, a i nuk e bën vetëm për gjerat, nuk e ullë do të vetën, a i se e ka ngretë tjetë besimtarit madhjit zotë. Dha, o njeri, kjo edhe kjo zdinte që i ka shku legu ndorë, që i ka shku kutia, dha o njeri, ktheu i bekum shmin tënde, s'ka nevoj të vishë e këtu, sepse a ishe le garant, ta ka plëcua manetin. A ke bua zotin garant, a ke hedhë, mbaroj pra puna. I madhi zot do në shofi ke ne vetëm besimin e sinqertë, besimin e drejtë, për kushtimin për veprat mira, kërkimin e faljes për gjinafë, se si jemi të përsos as njëri. Pas nuk na hu zot shejtani që të shkojmë vetëm drejtë keqes e mos ta njohim të mirën. Thellohemi në të mirën, kërkojmë falje për të keqen dhe kërkojmë përmirësohemi çdo ditë për gjëra të mira. I lutmi Zotit me shpirt dhe me zemër çdo kush prej nesh nda përmirësoj dhe të na çojë drejt rrugës atyre që ishin devotshëm dhe të mirë. Dhe këtë histori nuk i tregojmë para si shkak tjetër, vetëm që të ecim rrugën atyre. E jo ta shesim njëri tjetrin për disa para të rëndomta të kësaj bote. Inshallah, i madhi Zot na bën pritur, amin ya rabbel alamin. Desha pak për kujtim. Për atë që quhet mëshira e pakufishme e Allahut madhnushëm. Një dietar dhe kjo më bë sebeb ose shkak që ta trajtoj në minutazh shumë të shkurtër një thënie brillante. Një thënie shkëlqyeshme, një thënie me shumë dituri dhe emocion brenda, ku një dietar shumë i madh thotë: Zoti është aq shumë i mëshirshëm sa sikur të më lehet zgjedhja mua ditën e gjykimit, të më gjykoj nëna dhe babai, apo të më gjykoj Allahu madhnushëm. Ka thonë me shpejtësi të madhe, do thoja Zoti, Zotit më gjykoj, sepse ai është më mëshirues i mëshiruesve, dhe ai është më i mëshirshëm me njeriu se sa nëna me fëmijë. Për këtë arsye na hapet një dimension shumë i madh. Që sunduesi suprem i këtij universi është shumë i mëshirshëm dhe shumë i mirë. Sa ka thonë pejgamberi Muhammed alayhi salam, Zoti për krijesat i krijoi 100 mëshira. 100 mëshira. Pra ai që është
i gjithë më shirëshmi, më shirë ploti, dhe i cili është pa fundim shirëshëm, i krijoi 100 mëshira. Një mëshirë e ka erdhur në jetën e kësaj bote, 99 i ka rujt për besimtarët dhe besimtarët në ditë gjykimit. Kjo mëshirë, thot pejgamberi Muhammed a.s. që është në këtë botë, e mëshiron njeriu, njeriu, dhe i thot sa nana, prej kafshve e mëshiron të voglin e saj. Tani, po të shikosh me vëmëndje, ka i shumë mirësi që vinë nga mëshira e ti, hapet një shpresë e madhe që 99 mëshira që i kam ruajtur për besimtarët dhe besimtarët në ditë gjykimit, të gjithë në hapet shpresa që i madhe i Zot në ditë do të na mëshiroj. Duke i ditur këte dhe shumë të tjera, ky dietar tha, me më lëmë të zgjedh midis nënës dhe babaj, që njerëzit që Europi mendojnë që nuk do të ashesin edhe nuk do e dënojnë, dhe të mlejnë nanën tjetër, të zjedhë Zotin, gjykoj me shpejtësitë e madhe e zjedhë Zotin. Prandaj, kjo fe madhështore që quhet Islam, filloj, eci dhe do të vazhdoj derin kiamet si element kryesor mëshirë. Jo pa qëllim suret e Kuranit. Pa fillu, ke parasysh një kryartikull kudo që është në portale, kryartikulli tregon shumë. Prandaj dhe suret e Kuranit fillojnë, Bismillahi, Rahmani, Rahim. Ka përmend gjën më madhështore dhe kryesore, ka thënë, çdo sure e Kuranit me emrin e Zotit të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Ky është Zoti jonë i dashur. Dhe pejgamberi alayhis salam ka qenë shumë i kujdesshëm për këtë. Ishte i ditë duke biseduar me shokët e vet. Edhe vjen një person Zot na ruaj. Nuk kishte shumë edukat në dimensione të thella të ignorancës. S'kishte edukat fare. Futet në xhami dhe bën një veprim të pahishëm. Shokët e pejgamberit që ishin aty erdhi shumë keq, në xhami bëhet një vepër e pahishme. Edhe u ngritën që ti tregonin vendin atij. E pejgamberi alayhis salam tha, "Jo, uluni." Uluni dhe afrojni të vijë dhe ai të dëgjoj. Sa i që është i padijshëm duhet mësuar, ai nuk duhet goditur, as rrahur, as ofenduar. Një njerëz që nuk din, mësoje. Inshallah është nga ato që ka zemrën e mirë dhe don të mësojë. Edhe ai kur i pa njerëz që u ngretën, i pa si kërcënim dhe pa pejgamberin që tha, "Jo, thirreni dha atë vit dëgjoj nga biseda jon." Ul edhe sa shifte profetin e bukur të Islamit Muhammed alayhis salam, ai u kënaqte, sa shifte këto tjerët umreloste, se ishte mërzit me këto pse u ngretën, edhe tha, "Deshën me më kërcënu." Aq kishte. Asë duhet me kuptu me cilin ballafaqohesh. Edhe mbaroi bisedën pejgamberi Muhammed a.s. edhe ky sa mbaroi profeti, aq kishte prit, tha, "Do flas dhe unë." Shokët e mëdhej nuk flisin shumë, se ishte duke fol pejgamberi, sa mbaroi fjalën e fundit, tha, "Un kam për të thonë diçka." Po i tha pejgamberi, me edukatën e madhe islame, po tha, "Ta un do lutem." Tha, "Shumë mirë, do për këtë thirrëm që të afrohesh me islamin." Tha, "Un do lutem." Tha, "Lutu." Ngreti duar dhe tha, "O Zot," se Zoti e besojshin, po s'kishte kulturë fare. Si Zot na ruaj shefca musliman sot pa kulturë fare ja. Vetëm emrin kanë musliman, vetëm shahadetin. Edhe njëti ngret durat dhe tha, "O Zot, më mëshiro." Nuk tha, as kishte fare kulturë, nuk tha për shembull, "O Zot, mëshiro Muhamedit dhe mua." Po tha, "O Zot, më mëshiro mua dhe Muhamedit." Këto tjerët që janë këtu tha, "Asnjë mos mëshiro fare." A, unze, dhe se njifte tolerancën për zemërsin, faljen, dhënjën e Allahit, ishte larkë tyre dimensioneve të mëdhaja të Islamit. Edhe, me profetin u dashuru, si që dashuroishin gjithë njerëzit e ndershëm dhe mirë. Me këto unze, fa, po s'kishte fare edukat, se minimum e edukatës, o Zot, më shiroj pejgamberi, më staj mua, ta, më shiroj mu i është Zot, më staj dhe Muhamedit, ta këto tjere të asnjë, se zbëjmë këto. Edhe, fakt, u kriju një klim, edhe qesharak, e forma se si u luste, po pejgamberi prap, kër ishte puna ke mshira, i jep të seriozitet. Ta, o njeri, tani u bo serios pejgamberi, ta, o njeri, mos e ngushto mshirën, mshira Zotit ka përshirë se cilin sen. Në Kur'an, thot Zotit vetë, "Inna rahmeti, wasiat kulli shej."
tha mëshira ime ka përfshirë secilin send. Dhe profeti i tha jetë në Kuranit, por në gjuhën e drejtë për drejtë tha, mos e ngushto mëshirë. Mëshirën e të madhit Zot mos e përgubizon dy vetë. Mëshira e të madhit Zot o shumë e gjerë ka përfshirë secilin send. Dhe pejgamberi, nivellet larta, Zoti i thot në Kuran e veçon për dy gjëra. La ilaha illallah. E qa dy gjëra është mëdhaja që i mungojnë muslimanëve dhe muslimaneve sot. Zoti e lavdroi pejgamberin për shumë gjëra. Dy janë kryesore. E para, uinë ke lala khulukin adhim. Fase tup siru, ju pësiru, vej e kumër meftun. Ta o Muhammed, shumë i moral që më dhe i sjellë që më je. Që laj, laj, me të lavdrus së ndjusi së prej, me gjëra që sjellje dhe edukate ka pas. Uinë ke lala khulukin adhim. Ta Muhammed, shumë moral të lartë ke. Adhim është, të jash zakonqë. Tu, dhe në rast tjetër sura e Mbija tha, o ma tregoj për çfarë kishë dërgu. Tha, o ma arsalnaka ila rahmeten lil alamin. Tha, Muhammed, mëshirë të dërguam për gjithë krijesat. Kjo është feja islame reale që na bën krenar. Moral, dituri dhe mëshirë. Dhe ishte një ditë të u falë dhe me këte e mbyllë. Të u falë namaz, si që u falë dhe i pejgamber, plot xhamia me njerës. Të u falë një nga namazet që falë që nga të përdit. Edhe bjen sejdë pejgamberi Muhammed a.s. Në sejdë. Edhe, si që është falja, gjithë ra në sejdë. Prisni se profeti po ngrej nga sejdëja, nuk po ngrejnë. Pra sejdë të tjera ishte ngrejnë normal. Te sejdë, s'po ngrejnë të pejgamberi, se kur ngrejnë dhe thush Allahu Ekber, Zoti është më i madhi. U vënu shumë. Edhe njerëzit rishin sejdë duke mendu që farë ka ndodhë. Mos i ndodhë i gjë. Dhe njëri, më i lëvizshmi nga shokët, tha unë dhe ngrej kokën dhe e bëj një gabim namaz shofë, mos i ka ndodhë gjo pejgamberit a.s. Edhe tha, e bora gabimin, ngrejta kokën me pa, mos i ka ndodhë gjo. Qfarë shikoj, tha, mbesa, vajza e vajzës pejgamberit, kishte dal nga shpia, ishte afër, kishte ardhë, dhe kështë shku ke gjyshi, ke pejgamberit, dhe e kështë parë ullë, kështë si shlos të gjithmonë, dhe i hipën këtu në shpinë, edhe losë dhe vajza vogël. Dhe ky e shef, a thot që e ka mirë pejgamberi, po që e ka dhe mbesa aty, edhe ullën seshtë dhe vazhdo namazi, mas pak pejgamberi ngrejt nga seshtë, e vazhdo në mbyllet namazi, assalamu alaikum rahmetullah, assalamu alaikum rahmetullah. Edhe njëri, basi u qetësu situata, tha, e kam një pyetje o pejgamber, tha çfarë? Tha në një sejdë shumë u vonove. Tha po, se mbesa ime erdhi t'lozi dhe zdesha që t'ja ndërprej lojën asaj. Deri në këto përmasa. Deri në këto nivele, namazi është shumë i rëndësishëm. Po edhe të kesh sjellje dhe të kesh emocion të brendshëm që edhe fëmijës të mendosh që edhe fëmijës mund të jashtë mos të janë dërpresh lojën në një adhurim të madh si namazi, vetëm i pejgamberi bën këtë. Nuk u ngrejte nga seshtja, deri sa fëmija vetë leviste, edhe pastaj vazhdoj namazin, pra dhe namazin e kryu, edhe fëmijën e vogël e arktoj, po edhe gjematin edhe besimtarët e ndershëm imsoj që sjellja, mirësia, që ofë dhe me fëmijën, është nga veprat e lavdrushme, ke sundusi jon që na ka kryu i qofshin ati falë, e kullu ma të stëmirun, o astakfirullah e li, o lakum, o alisa iril muslimin. E lajnë asën el kelami, o blagan nidham, kelamullahin, melikil azizil allam, i qofshin falë madhi të zot që na kryoje, falenderejnë pa fund për gjitha mirësit që na i ka dhëmë. I madhi zot na falë neve, familje tona dhe gjithi metin e pejgamberit a.s. na i falë gjitha që na fetona. I madhi zot na bën nga banorët e gjennetit fërdeus në rrën nga zjarë i të mërshëm i gjenemit. I madhi Zot lutemi me shpirt në japësh të gjithë mirat e kësaj bote dhe gjithë mirat e botës tjetër. I madhi Zot na bën të vdesim si musliman të devotshëm dhe të ndershëm. I madhi Zot kush është me shëndet ja rujt, i madhi Zot deri në vdekje, kush është i smur Zot ja sheroft sa më shpejt. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wa yadhkurukum la'allakum tadhakkarun. Aqimi s-salah.